Mirë mëngjes, si më duket kjo Silvia, sigur jam bi një deve dhe jam shkretir duke ecur. U shtë duket mëre? Kjo sigla? Na sigla. Më sigla, se që di gjore. Backgroundi, po, sigur jam bi një deve, më duket edhe jam në shkretir. Mendova se do duk gjungël nga kjo. Në fakt, kjo është oazi, kur jenë me shkretirës, kjo është oazi që duket sigur, o, thume vete, do ndalujte kjo oazit pipa kuj. Ashtë mirash. Po, dalin dy përëndesha. Wow. Njëra e veshur me roze dhe njëra me dzez. Ua, them me vete ku jam. Pastaj zgjohem me MCN. Ore, paska fjet manjer sot. Po zgjohu. Pastaj zgjohem edhe them zgjohem me MCN. Pas një moment Erman Mamashin që po bënte këtë fjalimin edhe këtë motivimin tek njerëzit edhe ishin tha tre herë frazë zgjohu edhe u me MCN. Zgjohu. Opa, ve. A e s'diskutohet, të ludhëm. Shë bërë e friend, Ani. Po, pra, në shdo mëngjes. Në shdo mëngjes. Po, si jeni? I veshëm e dzeta në hëngrët. Po, mirë, me këto që nga ndodhër. Me këto që nga gjindën. Por, ti e ke kombinuar me fjongët. Romina? Kombinoj me fjongët dhe e thuj me thonjë të kuqë. Romina më dha bluzën e vetë dje. Dhe unë i dhash gjaketën time, se tham do bëjmë një switch. Vështirë se të bënë rejtë. Tham do bëjmë një switch garderobe dhe bëm një switch. Nëse do kështë bërë, ti do ishe me crop të një. E, po, vërtet. Po, shisa e madhi i ri gjaketa ime. Stil gjaketat me stil maskulin. Bukur shumë. Dhe unë sjell trendet e fundit. Po, sjell trendin e gjaketat e fundit. Në treg. Ka janë ca vite, po, e sjell unë. RB. Kër e sjell ti është ndryshe. E, aty kjo merë jetë trendin. Edhe vullin ja vëgë shumë u nasi, mbër treshut. Klak, e vullin e gajtë. Ja, ka kështu dhe bëmë. Pas ka marrë u nasa. Ska gjemi u nasa. Se kjo u nasin që bëmë vullin? Jo, shpër. Tani, se cila për jush të më thot pak si është zhuar, si është humoris. Po e nisun, jam zhuar në tre gjysë të natës. Je zhuar. Po. Wow. Kam studitur zosht, se fillojnë këndojnë herët zosht. Nuk e besojnë që anë dhejnë, po është të vërtet. Jo, po ti s'pas ke fjetur, si e zhjua në 3 gjusë? Apo ke fjetë në 5, mas dhjetë? Jo, më kam fjetë në 10, diçka e tjo. Po mjaftojnë, mjaftojnë, ca orë gjumë. Sa mirë. Ne imi të rinë, që na duhet gjumë? Mjaftojnë 5 orë, ka dhe rrë. Pa tjetë, po, gjumë në shkatë. Bravo ti. Bravo, edhe je freskët. Jam super e freskët. Lumë si ti. Ti duke që ke fjetë sot. Po, të shkam fjetë nësot, asë gjithë shkam fjetë nësot, po. Thjeshtu zgjova këshu me mendime, me miraje. Me miraje. Po, t'i bërë? Po, tani ma tërgo pak si e zgjua ti. Apo s'ke fjetë dhe t'i farë? Jo, unë zgjova dje në orën 4 qësë. Dhe që atërë që ndronë stoike, zgjuar. Zgjuar, dhe nuk kam fjetë. Bravo. E pra, që na duhet gjumi? Që na duhet gjumi? Ko ke një jetë të bukur? Do flenë në atë dynja. U se kam di gjukë të shpreje njëtë, o zotë i malë, o zotë. O zotë. Sa është po bëj? Edhe ndërko, babalarët dhe mamalarët, që e thonë këtëm, basë sa i fjalisë flenë direkt. Ose sa për janë zhuar kërë gjumë. Po e kam përinim këtë shprejen, që së duhet flenë. Do me thënë, nëse mua sot më shikoni kësho, më bënja la. Vazhdojdi. Vazhdojdi. Êshtë me forë që mua kamera, për shumë. Ja, sa në dizë drita, unë jam direkt. Direkt. Nuk kam që të bëjt. Të shkelqenë syçkat. Po, më shkelqenë. I ka me lot, i ka me guriçka, orë ka pa guriçka. Syta ujshëm, syta ujshëm. Atërë, dyqërë. Atërë. Ajo e ripit është historie e vërtet. A, është historie e vërtet, pa. Dhe ata policët kanë qeshur me të vërtet kur të kam parë. Pa, është historie e vërtet e sola. Lire, lire, mos e vedhe pare, s'ka që mos e vërtet. Arbri është sigur, ja kam dhe nuna të të bëj. Sigur. Që gjithmonë gëtës momentin që ti përpishës të bësh. Po, sepse a jesh i bërë për aksidente, që kur tërhishet fort, të ngeci. Gjërave nuk ju shtrojt presion. E, bora, e. Kjo është gjitha. Përndaj unë e vej gjithmonë ripin e sigurimet. Po ti e tërejsh me nga dalë. Dhe, ajo i gjumit. Imaginu se do më duke të mua është më klasë njëri nesër më gjesë. Se nesër do... Them që sonte do fliqum. Nesër në më gjesë kështë e disë se do më duke të vetjem. Ajo i gjumit është e të mërshme, do më thënë. Gjdo njëri që vjenë në më gjesë, unë
non-stop, një herë në dy fjalë jam urdhë dhe i herë, lutem. Se nuk e kuptoj fare, do më thënë veshët kanë një loj mburoje në mëgjes, që së ndi gjënë, asë kuptoj fare, asë nuk e di ku jam. Po, ato rastet kur ke thënë po ose jo, ke këtyre për gjyqje sa për të mbyllur si bised, që mëse të gjosh. Po, dhe pas taj më thonë, e, ajo porosia që më the po, e ja ku i ke qelcat për shumë. Ku të që qelcat? Për qarë? Që të apëm në të qelcat? Po më duket të... sikur me vërtet jemi për gjumësh në një plasë. Më gjishte të të folurit mbrapsht. Një njeri kam takuar në jetë që ka qenë jashtë zakonshëm në të folurit mbrapsht dhe fliste më shpejt se edhe për dëshmërinë. Belin Kulliçi. Jo. Jo, për vetë. Irma Libova. Jo, mos e fut kot. E frikshme. E frikshme, Irma Libova flet mbrapsht siç flet normalisht. Duket sikur po flet një gjuhë tjetër. Çëmbra lila. Ore, po jo kështu me fjalë teke. Ajo ta thot gjithë fjalin po edhe shpejt. Bravo. Shpejt dhe mund të lexoj edhe mbrapsht, e kupton? Jam kurioze. Jam kurioze të dëgjoj një dialog të tyre me Belindin, se dhe ai është po vrasi. Po, po, po. E i ftojmë bëjmë një panel një ditë. Po. Unë s'do kuptoj asgjë në atë panel. Sigurisht, sigurisht, do të themi që merrni vesh me një tjetër. Po bura sikur e kupton pak. Po, po. Është e vërtetë. O edhe unë i kuptoj po të ndalesh i ritin të aktivit i e kështu. Opa, jo, jo, prit. Po t'jesh vëmënd, që më përshumë e kupton. Vëshërsia si gjithmonë është për të parë. Pastaj me kalimin e kohës. Është gjë. Asi flet kjo bora. Po, është e sigurt, po. Sepse të rrihet veshi. Kur është pastaj të rish nga dal ripin. Të rish nga dal ripin pastaj. Po. Po, vazhdoj me titull. Unë kuptoj që ju më doni pa gjumë për ditë, po është e pa. Mos flis emra sot. Është më mirë ti jesh beqar apo në një lidhje? Tem kjo, po e dini ju gjithë sjell tema. Po varë si zgjohesh me një ditë. Oh, oh. Po jo, ditët ku s'ke fare për shumë. Kjo është funi, është bigaf, gjithmonë një bigaf. Nëse sot me ndonë që do t'jesh beqare, mund t'jesh beqare, s'përgjigjesh fare në telefon, ah, nëse që. Po. Se beqare që është t'jesh po, që, me... që e zënë, nëse do t'ja mirë pas të fare. Telefon. Po. Edhe s'kjellë është sikur je beqare. Si zjetë ti për shumë mund t'ja për shumë një lidhje? Si zjetë ti t'ja për shumë një lidhje? Po më zdi ta skthej përgjigj. Po pra. Edhe kështu thjesht shumë mbyllet domethënë. Edhe më mirë papsh. Do jap shpjegimin? Bukur jo, shumë. Fundja pse? Fundja pse do japi shpjegimin çfarë ja, ndodh? Edhe për ty. Vazhdo. Për mua, po mirë pra unë ja bëra juve, unë përgjigjem i tretë. O, ti tani bën ti gjithkohës të pyetje. Unë s'kam pse të përgjigjem për këtë pyetje. Po, është e vërtet. Mos, nuk po të ngacmaj në këtë pyetje. Shiko, është e vërtet në fakt ajo që thotë shoqja Teuta. Si se nga tronë ditë më unë harroj këtë fakt. Në fakt, 50-50. Gjithmonë është 50-50 në mendim. E kupton? Se shpesh herë njerëzit i pëlqen shumë të jeni në një lidhje, i shijon shumë të jeni në një lidhje, po shpesh herë thonë edhe me vete të jemi në një herë lirë. Një provokim hedh robi, ja! Unë mendoj që... Unë mendoj, bashkë të jeto, marrën bebe, shpirtin tim. Aha, pas e ka. Një jetere, plot dashuri. Ajde. Sotë, i dhe valen në bora ime, i dhe valen ti. O, moj sërkade. Sërkade. Po gradecare. Vale. Dhe këtë pas tajtë në qepi vogër. Didi, ja. Unë mendoj që të trajtosh vete në lirin si një beqar, po t'jesh i lidhur. Po, këtu tani jam dakord me ty. Po, jo në çdo aspekt. Jam shumë dakord. Jam shumë dakord. Se di aspekte tani, unë nuk i di aspekte, po them që po të trajtosh jam vete, shumë dakord. Ash i lirë, po. Si kur je beqar, ta kesh në një marrëdhënie. Po të trajtoni njëri tjetrin.
Unë jam tamam se ata në klab, ata qerosët klab, që presysh, jam tu. Regjia inë më të mirë të në botë. Ju putë shumë. E pra, ishe shumë e burë. Ku e lam? Shumë spontane. Unë arrova ku e lam. Jo, po në këtë aspekt, jo po në atë aspekt, Beshara ku e lirë. Po lehe me këtë titu me borë, lehe me të titu. Lehe me të titu. Që na fukën për nga tresa kopë, e hashtu unë një herë. Po gjele duke ngrëpë për ditë, më rafë titu. Uajme nuk ngomë, më. Edhe këtë titu isë që nga më. Ha kodën, a, se shme mirë kë. Ja, disa arsyre pse ishi juaj, po poston ka shumë në mediat sociale. A, prit njerë. Zakonisht kur ndajem, po postojnë njerëzit shumë nga eksperienca sa shoqeve. Ja, një sekundë. Po pes për i shokun ti. Nga eksperienca sa shoqeve. Ka njerëz tipik që ti e kupton ose janë duke shkuar mirë me partnerin apo jo, sepse... E vëre nga postimet që hedhin. Ashtu, o? Po pse për shumë ndodhë kjo, e para, thot. Aji ajo ndihet bosh. Po, dhe do të replay që të vinë Instagram. Po, nëse ndihet bosh... Jo replay. Reply. Si replay është kërë e lujmë prapë. Falë, falë. Atere. Se thashtë që ti lujmë prapë. Kur ndihet bosh, pse do t'i shëndarë atere? Kur ndihet bosh. Po, njëri ndihet bosh. Po, tani. E pra, a e shë poston. Bravo. A e shë poston. A më di për qaj e ti sa të po, bravo. Mund mos jetë faj, po unë jam gjukaci, jam në mes, arbitri. Tani. Albritri? Ndihet, për shëmbull, të vjen një si Romina, në thotë, zgjëm në mgjes, thotë, me afshin tëndë. Gjusma vetës ti me më mungon, zdo ata pranoj, por e pranoj. Nuk jam, nuk e existoj. Zdo është një mgjes, si që thej që parë, se titulli parë, dhe the, e lë fare, the, smerëm. Po, po. O, më djetë boshe, më djetë vetëm. A i poston, po s'ka Instagram, po. Po s'ka Instagram. S'ka Instagram, se a kam byllur e o tre ditë për parë. Jo, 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 unë? A i ndërko me atë user 1-2-3-4-5. Pa. E kam lënë të këtë TikTok. Wow! Wow! Atëherë do postoja në TikTok, do filloka, do bëhet viral në TikTok, tu postu vetë, në duke qarë. O, së ti ma, më përqenë kjo e TikTokut që vinë këto njëftime, dikush pro viziton profilin tuaj. Jo, unë i kam byllur, nuk du di shofë. Jo, më përqenë, është njëri që viziton profilin të rejë në ditë. Si mund të më bindë dhe mua, ato? E përshëndesim të njëri, unë e dumë fort. E dumë fort. Oke. Shok i pa besë. Ta shok të pa besë që nga kontrollojnë në për... E që nga mbajnë follow në Instagram. Tu të dhjë. Dijo, vazhdojmë. Vazhdojmë. Për të rritur vetë besimin. O, zëtë. Për të rritur vetë besimin. Një ka rësyet pëse postojnë. E, kotash. Ja. Jo, po për që, ta e për po apo jo? Po ti pës... Punc. Që deshe? Mos e diskriminova i zonë. Që të unë jam gjatë diskriminuar. Vazdojmë, kalim në një lidhje tjetër. Kjo është shumë e vërtet. Sa po njerëzit kalim në një lidhje tjetër, fillojnë postojnë, hedhinë... Jo, nuk postojnë fare. Kur janë mirë, nuk postojnë njerëzit. Aha. Po. Kalimi një lidhje tjetër, ku e diti si është, a e është fillimi lidhjes, a i do të birin sy, mund të aketa të lidhjen provokim për ishin e vetë, o sa thell jura këtu. A të gjatë më stabëk, shumë filozofira ishën pikim qesit se në që kemi baj gjumë. Që filozofi unë me zore me ndova dhe këtë filozofi. Me pëtë, su edhe një herë? Me ndoj, jo, se di. Arroj vërtetun. Pasu edhe Covidit, s'kam fajt. Vazhdojmë, titulli radhës. E morën vesh edhe ishin, po, ka ishtë tre arsye. Zbuloni se cilët janë ekspertët e flirtit. Më falë pak, ne kemi emision të ishin me shenja horoskopi, po shenjat për i ledzoj unë. Rej, kam një pyetje. Urdhër, dy pyetje. Emision jonë është ndëruar në një emision për qifte dhe për mardënje dhe për këshilla. Po, është një psikologë. Po, këshilla... Qifti. Qifti. Po, sepse është kjo periulla tani, e dashur. Periulla. është kjo periulla tani, që të gjitha qiftet janë shumë mirë, se ndrysho gjaku. Po, ku ndrysho gjaku, nuk është mirë. Ja, ja, është shumë mirë. Jo, jo. Jo, jo, pa lërë tani, lërë. Pse më kundërshtoni që me ndjesë? Luani, binjakët, dhe peshorja. Edhe njëherë Luani. Ekspertët e flirtit. Luani, sigurisht Luani, po. Binjakët dhe peshorja. Se shdash.
të zvjetur. Po të si... Që shkjo është jut... Pa kodë për si kur e ledzoj njëri aty e thosë... Po për si kur da unë saj dhe, shef saj vërtet jam... Jë shumë i sinqer. O, pika mua. Ku do shkojë në këtë sinqeritet? Dhe i shpitatë dhe në shpitë shkojë. Mra pika mua. Po dashi po... Luani, Binjakët dhe Peshorja. Pa edhe ne deshët jemi e për leje kodësh. Ne, se di. E dim vetë, di vetëm. Ne kodë, kemi hënën në Luani. Besoj të horoskopi për të gjyre. Asi gjë asë nëse ti. Beson për flirtin të horoskopi. Jo, pra, prandaj se është tema të jetë që nuk i përshtatë. Më falë një, heqim fare të titull, e heqim. Më falë një, e heqim dhe nga YouTube nësot, kur dali. A shkë tjetër? Po, ua? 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 Pra për qifte, apo jo? Qfar më dole qenga, po? Po. Bardhi i këthem follow-un Sarës, por më pas pëndohet. Kua, kua, kua. Po tani, a këthem follow-un, ja heq follow-un, pasaj edhe thot për menagerin që TV Turp, thot, pasaj ikën dorë për dorë me nënën e Bardhit, pasaj hedh foto me Bardhin ju duam, pasaj akuzon nënën e Bardhit, pasaj ju. Ky është Big Brother i Sarës. Po, po. Jashtë. Jashtë. Në shumë se sa brënda. Edhe brënda e kap të prajmina. Dakord, po. Po ka fillu e kap... Ta një kap prajmin nga hëna në të djelë, që këshu... Jashtë, po kap dorën ajo, se ta një vetëm në për këshu, po kap e dur për dur. Ta një, mos flasim se qa ka kapur. Edhe autostradën ka kapur, se ka ikur për Maqedoni. Se bërshëm deklaratat forta kur ishte brënda, se qëfar kap të. Po, ato i dine, ato i morën vesh, po. Prap duke kapur, po. Ato i morën vesh, po. Ne po flasim që... Tani është duke kapur lajmin, një prajmin. A, kap i lajmin. E kuptova, e kuptova. Kap lajmin tani. Po, okej, ja ka arritur qëllimit. Sa doli nga shpia, pap, e gjeti, tha, o, menageri, tha, ma të do meren. Po. Vedëm a isi shpërmen, tha, a ti dhe i bje. Po, mjaftojnë që ata janë të lumëtur, të pak të në këshu të regojnë, sepse ka filluar të postojnë, të ndishen, ka follow njëri tjetrin, dora e në nëse Bardhi, tek dora e Sarës. Edhe Kjara Ferranjë me Fedes, shumë mirë ishin të lumëtur. A? A, shumë të lumëtur ishin. Të lumëtur janë, dhe më shtetë? O, të lumëtur janë dhe në dërtet. Thjesht divorcojnë, dajnë miliona, këshu, pa janë të lumëtur. Sigurish, më, O, Bardhi o izisi. Bardhi likesve dhe followersave. Bardhi mund t'i ndaj milionat e vetë. Bardhi nuk ishte djena. Jo, jo, Bardhi është gëgja mirë. është gëgja mirë. Fatkesi në këtë rrasë që është i pasur. Se nuk do t'a shiju e vetën për vete. Po ja që... Më mirë, pasuria dhe lumëturia ndajet me njerëzit që të rrethojnë. Êshtë e vërtet. Ti ke një lojë revolte sa që të ngrihen qimet për pjekë. E më mirë Zejda, më njëqë mërë Zejda. Je bugur, je shumë regull. Ta një qojë pak në brapa. Më thashë që stilë trendet. Po, këtë trendi më përqeho shumë. Që është në rënjë nga. Kapten Gremqi. Vazhdojmë. Titulli radhës. Next. Një shumë mirë. Prapë cift. Prapë cift. Tani këtu më bije poshtë fjalla që sa po thash. Edhe mbaron emisioni. Mbaron emisioni. Më bije shumë kesh për ty. Pra vera, e pra ja, e shikon. A pas do t'i di nuk jetin. Më bjen kesh. Ja e shef, pra shprej fjallëve të mija. Pra vera zhjetarisht periuda ku shumica e cifteve ndahen. Larkë qoftë, mos ndahen. Jo mërë jo, së ndahemi. Po jo ti më jo. Jo, më t'jasë për vete, s'flasë për i shumë të tim. I kemi për atë tjerë që ata që e kanë si justifikim për anverën, që kanë dashur të gjenë justifikim të fort, nuk i ka vrejtur dimri e këte ndese ta rumina në dimër për shafojnë, ripa në mbro. Po, në dimër s'kanë ku shkojnë në zemër, zë s'kanë shumë zjedhi. Për anverëa dhe vera është tina me rezik shmëritë. Pse janë zjedhi më shumë në për anverë dhe verë, për Instagram, vinë ca turist më shumë. Pas taj, edhe mjekja psikiatre Ariana Rehilis ta është gjatë pranverës, filloj ka dhe luhatje humori, luhatje në mendime, nga gjëndje shpirtërore dhe psikologjike gjithashtu, që këshme është periut që është pak e diskutushme. Njështë dhëtë marrin masa, sa fillon pranverë, lejshë të tani, ja. Kej qik vabës, do njërës dafër. Njësër kemi ditën e verës. Sot të 13, prandaj e më ka ish No, për ty, sigurisht, gjithmonë, gjithë 13.
Okej, ju vazhdojmë flisni për çiftet, për pranverë, edhe për ndarje dhe për shoqë. Pranverë me një lule zjen. Ne do marrim një buqetë edhe çu kështu. Pranverë vjen me çifte, çifti që ndahen. Dërsa vera, Romina, siç thuhet që mund të ketë shumë njohje, dhe sidomos, kryesisht janë njohjet me migrantët, kur vinë në Shqipëri, janë edhe periuda ku mendohet për shtimin e popullsisë, sepse është nxehtë. Jo, zemër, popullsia shtohet në dimër. No, no, ja ta them nga eksperienca. Tani ndajeni mendjen. Ajo ka eksperiencë. Ato e mbyllgojnë, e shikon. Ecim te titulli tjetër se na. Po, duhet të ketë titull tjetër? Ka titull tjetër. Me pikpyetje e ke domoshta. Po, duhet të jetë patjetër edhe një tjetër. Hajde. Ku je unë? Ku jam mbret? Hajde. Të rinë ndalojnë ramën në Shkodër. Hajde bëjmë foto që të z ndonjë femër. What? Oh? Po të bëhet foto me ramën në shëguri mirë. Edhe kjo me çift është lajmi. Po pra, e shikon? Gjithë lajmet me çifte, s'ke gjë tjetër në Instagram, vetë çifte dhe... Çifte. Po, çifte. Po, duhet tjetë dhe video këtu, nuk e di, a ka, është video në regji? A është video në regji? Se është video, sa. A bëjmë e foto? A bëjmë e foto? Dhe rrisë edhe. E dhe arë. Bëjtë e këta një foto. Një si stresë. Zëmë e këta një foto. Do zej nga i femër me ramën. Ajo shu, hajde ke baba, hajde ke baba. Hajde babo, babo. Rama shu që më ka gjithë mu me këtë brez. Jo, ajo thot që Samir këtë brez ka zëvën dhe me shemë nga mua, nga me miri, nga mbreti. Ajo ka shenë një njëri me eksperiencë. Pa vash, avash me këto titujt, se nuk jepen ka shlet këto titujt. E kemi një mbret aktual në front. E po dhe ku në Shkodër pra, guzime mafë, guzime mafë me thënë, hajde omret, ku je omret. E mbreti do në gjitet prapë në front, e morët veshdje. Për një javë, apo për ca dit? Jo, jo, për ca dit. Për ca dit, për dy dit. Si bje, tre. Po jo më tani 14, 15, 15? 6 meta është dita e vërtetës. Po, e vërtetës. Po, është e vërtetës. 6 meta është tonë. Do njitet në front. E duhet gjatë gjithë kohës në front. Jo, jo. Pa, pa. Ama atë. Me zi po presi. Na, mirë. Aty, oke. Shtunën gjithë mbyllur ka patisur, me tre dryna, edhe. Mbyllemi gjithë në përshpia. I shulli parë, i ti drynë. Edhe i fusim i teke, i fusim i teke. Bra, po, bravo ti. Bravo, bravo. Fusim i teke shumë. Unë duke me nduar për dopje gjithë kohës. Oke, oke. Fusim i teke shumë i mërët. Bravo, më pëlqenë. Po, teke me shfarë. Tani. Jam bosh në kuptimet fjallet teke o t'i borë. E di, kuptimin e parë është shkojmë me cunat pimi teke. Unë zakonisht i teke raki, po. Teke raki, po. A, teke raki. Po teke nuk të dhe vetëm për raki. Por për qa thuet o për? Jo. Ne qasë morën veshdje, teke, dopjo... Jo, jo, po teke thonë edhe kur... Po pra, po, po, e ore, gjitha. I teke cigare, për shumë borë, po. Po, po. Bashdo se... A ty pasaj të tekja e tret, ngella unë. Tekeleja. Tekeleja. A ty të është saj njërant, ne, mërë. Po edhe unë thashtë 27 vite jetë. Më thënë, ty nëse të ka thënë të kushë, je për i tekë. Kam thënë gjithmonë jo, se spi jam t'i mënë. Spi se jam t'i mënë sot. Po pse, pse, shikon. Shefti si ja pësaj, po, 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 po. Që paske hunë. Jeta ime paske qine mbushur për teke. Rëmina e uli koka, tha jo. Po me ndonë t'i teke të tua? Jo, po shofë këdo kemi të ftuar, në faktë. Shiko, shiko. Nisja. Me nisja wow. Me që ta nisim me këngë. Ja, nisja, nisja. Do të nisim me Ilirjeta Kresniqin, e cila është këngëtare, është vetëm 17 vjeç dhe apasionuar pas ninullave, këngët e Djepit, që janë dhe pjesë e trashëgimisë kulturore. Do të ndërgoj për pjesëmarrjen e saj në festivalin e Gjirokastrës, dhe se si më parë është bërë një konkurs në Kukës, që ajo ka fituar që të konkuroj dhe të me ninullën e saj, pra. Shumë interesante se si sjellin këto ninulla, këngët e Djepit deri në ditët e sotme, dhe është akoma më interesante që e bën një vajzë 17 vjeçare mbi të gjitha. Po, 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 pa tjetër.
kështu që 17 vjeç sigurisht se të duket sikur mund të jetë normale mund ta bëj një nën për shembull, e thua që po, ajo mund të këndoj, mund të rikthehet ninullave, mund ka dhe ninulla të reja, por prap njerëzit janë të fokusuar tek ninullat e vjetra, ato janë shumë të bukura, shumë të bukura. Jam kurioze të di sa të vjetra mund të di përmendësh Po, po do besoj se do kemi mundësinë që ta dëgjojmë edhe nga afër, po. Ok, pastaj, një histori shumë interesante. Pastaj, do të kemi në studio Xhaxha Enip, Gjergj Kanani dhe Ervin Kanani, një histori në fakt e rikthyer në mediat shqiptare. Ne kemi ndjekur bashkë me Borën, ne kemi ndjekur shumë fillimet e tyre, sepse Gjergji është duke bërë një gjë që mua më duket komplet e pabesueshme. Bravo, kush e bën? Ervini, nipi i tij është amanet nga vllai vet, pra që nuk jeton më. Për ta mbajtur, por Ervini ka pas probleme që në lindje sepse është i diagnostikuar me epilepsi dhe njëkohësisht autizëm. Probleme në ecje, probleme në të folur, probleme në të kuptuar, kështu që Gjergji dhe Xhaxha i vet ka marrë përsipër që ta shërojë dhe do duket deri diku e pamundur, por ka muaj të tërë që Ervini nuk ka shfaqur shenja epileptike. Po. Dhe mbi të gjitha ka filluar që të bëj edhe ndërhyrjet për zgjatjen dhe barazimin e gjymtyrëve. Operacione femorë. Sipas Gjergjit, unë nuk jam në dieni, por sipas Gjergjit thotë që Ervini mund të jetë i pari shqiptar që kryen një ndërhyrje të tillë. Prej sa centimetra? Ka pasur 3.5 cm, por do të ketë dhe operacione të tjera. Pra është një rrugtim shumë i vështirë prej vitesh. Po. Po që ai është dhe një hero, po, është një forcë shumë e madhe për të qëndruar Ervini gjatë gjithë kohës mbrapa, jo vetëm duke ndjekur nëpër spitale, por duke ndëjtur gjithë ditën dhe duke dedikuar jetën, duke çuar kështu në vende dhe amanetin e vllajit të tij. Është një rast suksesi. Tani unë mendoj se prej kaq vitesh Gjergji e ka përtej amanetit, sepse tashmë jetën e ka të pandashme me Ervinin, janë gjithë kohës bashkë, ai nxjerr edhe postime, tregon edhe për njerëzit edhe avancimin që ka bërë përmirësimi i Ervinit. Është nga ata njerëz që tregon që njerëzit që kanë nevojë dhe janë të sëmurë nuk braktisen, nuk duhet braktisen, madje mundësisht mund të ndihmojnë. Mbi të gjitha ka shpresë. Po. Dhe sa herë që Gjergji bën një dalje publike, ka mira mesazhe që na vijnë, jo vetëm Gjergjit, po edhe neve që na pyesin si ka mundësi, kërkojnë njerëzit ndihmë për të drejtuar diku ndoshta, në një spital, në një mënyrë se si t'ia dalin. Qoftë edhe mënyra se si ka jetuar, po, rutina e përditshme. Kështu që për më shumë do t'i kemi të dy në studio sot. Pa tjetër, shumë kënaqësi do t'jetë. Pastaj, për e i Bezhani? Au, një nga këngëtarët më të mira shqiptare, pa diskutim, ka thyer tabu me një këngë që nuk e ka bërë kur më përpara si njeri atë loj performance, mbi të gjitha të këndosh me një familje të tërë në skenë. Bëhet fjalë për Albina Kelmendin. E normalisht sot nuk do na vit na flas për atë, do ta pyesim edhe për atë, por do na vit na flas për këngën e saj më të re, Dada. Është një material i ri muzikor që ajo sapo e ka lançuar dhe është diçka interesante në fakt e kënga se shkruhet It's New Albina, pra është Albina e re. Çfarë do të thotë kjo fjalë? Ka ndryshuar stilin? Albina e re, do ndryshoj stilin apo thjesht është një provokim kjo dhe pastaj do rikthehet në stilin e saj të mëparshëm? Dilemë. Të shohim se ç'plane ka Albina. E mira e gjithë gjërave është që ajo asnjëherë nuk zhgënjen me materialet e saj. Patjetër. Personalisht doja shumë që të dëgjoja një rock, një këngë rock nga Albina ose disa këngë rock nga Albina, ashtu siç ka nisur ajo fillimet e saj në Voice. Mos gaboj. Por tashmë jetesa e do, komerci e do që ti të këndosh edhe këngët e dasmës, edhe këngët ritmike, ti je gjithë përfshirëse. Albina ka arritur. I bën të gjitha. Po, pra, pikërisht. Dhe jo thjesht i bën se duhen bër, po i bën sepse i bën më së miri. Ka dhe një lloj ngranimi që bën në përsallat e dasmave, sepse video kanë filluar edhe i kanë bërë xhir në rrjetit. Mirë, do të ta kemi në studio, po ta kemi në lidhje me Skype, do jetë Ne pa mundësi ta kemi në studio, po që do na vi se gjithë na japin fjalën që njëherë do kalojnë këtu, do futen te kjo dera. Sigurisht. Edhe në fund që jemi te dera. Ne pra kemi goxha dyer. Ashtu. Goxha dyer të mëdha. Kemi edhe të mëdha. Me që jemi te dera do i kalojnë sa herë futen këtu në studio, i kalojnë afër kuzhinës së krenarit. Po. Kan marrë nuhatja. Po. Çfarë do na gatuaj sot krenari? Risotto me salcice dhe djath. Skamorca. Skamorca.
Qysha, unë ka shenë pasu se thashtë që për lecë mjë. Ska më djath. Ska mor qa, qa ska mor. Ska mor qa, ska mor djath. Ska mor djath. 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 Kushe shkallëzusi? Për sëri si bashkë. Për sëri si bashkë. Qfar? Fjalla është të izi, kjo është pak kojësi. Po, mirë. Por në kushin, në krenari do tjetë bashkë me Shef Redon Spahiu. Dhe do të gatuajnë së bashku risotton. Me salsicën e djathtin. Me djathtin që s'ka marrë, po e ka marrë për te. Okej, mirë, do t'ikim në horoskop të njëse. Wow, direkt. Ikim. Unë po se të gjova këtë horoskopin. Se më ndryshoj dita sotë të pakte. E unë ta dim se që në apretë sotë. A kemi një leka, s'kemi një, kemi një gjash. Te lego e ka mendje. Sotë i matë. Po mirë me jeto për dashurin, për pasion, për shnet. Për dashurin, të frimojmë për dashurin. Vazhdojmë horoskopi. Frimojmë për mblo dhe bërë një dorë. Frimojmë për dashurin. Dashi, cilëja juaj simpatike do të tërheqë vëmëndje nëse jeni të përfshirë në një qështje ligjore në lidhje me një mos marveshje financiare, kjo qështje mund të vendoset në favorin tuaj sot, qëfar do t'ju sjell edhe një përfitim financiar. Lajmet e papritura dhe të mira gjatë pjesës së fundit të ditës do të sjellin lumturi për Demi, ti jep një përparësi shëndetit tuaj mbi jetën tuaj shoqërore, do të jetë një ide mjaft e mirë. Një vizitë e papritur mund të jetë në avantazhin tuaj financiar. Sot mund të keq kuptoni në lidhjen tuaj të dashurisë. Partneri ose partnerja juaj do të lëndohet nëse i shpërfillni kërkesat e tij ose të saj. Binjakët, do të çliroheni nga tensionet e vazhdueshme. Një situatë në shtëpinë tuaj mund t'ju kërkojë të dilni dhe të blini diçka me vlerë. Miqtë do t'ju vinë në ndihmë nëse është e nevojshme. Mos e shantazhoni emocionalisht partnerin ose partneren tuaj. Kjo mund t'ju kthehet kundër. Gaforia, një njohje e vjetër mund të jetë burimi i problemeve të reja në jetën tuaj. Ka gjasa që të shkoni në një udhtim kënaqësie që do të rinovojë energjinë dhe pasionin tuaj. Do të ketë shumë mundësi për të treguar aftësitë tuaja sot. Luani, jini optimist dhe shikoni anën më të ndritshme të gjërave. Vetbesimi juaj do t'ju ndihmojë që të hapni dyert që të çojnë në realizimin e aspiratave tuaja. Kjo është një ditë e mirë për të komunikuar me njerëz me të cilët takoheni rrallë. Qëndroni larg thashë theme. Virgjëresha, shëndeti juaj mund të kërkojë vëmendje. Duhet të ndaloni shpenzimet e tepërta dhe të panevojshme. Jini të kujdesshëm si me miqtë ashtu edhe me të huajt. Mund të ketë agoni në jetën tuaj të dashurisë gjatë kësaj dite. Peshorja, do të shihni njerëzit rreth jush si shumë kërkues. Mos premtoni më shumë nga se jeni në gjendje të përmbushni dhe mos e stresoni veten, vetëm për të kënaqur të tjerët. Investimet në pasuri të paluajtshme do të jenë fitim prurës. Akrepi, sot do të jeni në gjendje të mirë shëndetësore. Njerëzit rreth jush do t'ju ngrenë moralin dhe do t'ju mbajnë në humor të mirë. Ka gjasa që të keni një përmirësim në financat tuaja. Shigjetari, ju do të shijoni një kohë të lirë relaksuese. Shmangni përfshirjen në ndonjë marrëveshje të dyshimt. I dashur ose e dashura juaj do ta ndjejë mungesën tuaj gjatë gjithë ditës. Planifikoni një surprizë dhe bëjeni këtë një ditë më të bukur dhe ende më të paharruar. Britsjapi, sot mund t'ju mungojë energjia dhe do të acaroheni nga gjëra të vogla. Dikush në vendin tuaj të punës mund të përpiqet që të flasë kundër jush. Do t'ju duhet të përdorni kontaktet tuaja për të kapërcyer një çështje në dukje mjaft të vështirë. Ujori, do të ndiheni të fortë dhe të shëndetshëm. Sot do të jeni të fokusuar kryesisht tek fëmijët dhe familja. Mund të përballeni me disa realitete të ashpra që lëkundin fort jetën tuaj të dashurisë. Peshqit, mund t'ju duhet të përballeni me një problem të vazhdueshëm dhe kjo gjë mund t'ju shkaktojë pak grindje ose shqetësim. Në fillim të ditës mund të psoni një humbje financiare. Romanca do t'ju sundojë mendjen, pavarësisht punëve që janë ende në pritje. Ky pra ishte dhe parashikimi horoskopit edhe për ditën e sotme. Tomar tono ana me trehet
qinë krushe, nina, nina, nina. Sa mirë. Tre qinë krush në dasmën tane, nina, nina, nina. Ta gjana anani qike has jane, nina, nina, nina. Qika sjane si shotë galica, nina, nina, nina. Ma mu shpinë me, djeme qika, nina, nina, nina. Zgjore, i vjeta ka s'ni gjimë më qesë më të erdhe, dëgjë pak. Unë thash për bëjë si më për flejë, për flejë. Ma më hapë goje për zotë. Mi më gjesë, mi më mëma, si gjesë. Se e unë onë tani, ku jam unë. Qëfar efekti? Direkt, si ka mundësi? Kështë edhe zërin shumë të mbëllëm, në rrasë për këndonë dhe u futat në gjendë. Dë gjë se unë jam gati për shjeta, thashim për para. Do të registrojmë, do të abim si ato asë më rëta. Shumë komplimenta. Falem dirit. Je vetëm 17 vjeqë dhe të këndosh këshu një nullat, është vërtet shumë interesantë të të dëgjoje. Falem dirit. Po pse një nullat? Në të rego pak, se unë jam shumë kurioze. Unë të thash pak, kështu si parantes, që më duke si kur një nullat, për posë një tradite që kam pasur të hershpe, duke si kur nënat t'i kryojnë në moment për fëmijët e tyre, kër i vënë në gjumë, kër i përkundje. Tëmë drejten, kur këndoni një nullë, është një emocion i pap përshkrueshëm. Vërtet. Vërtet. Edhe mundohem që ta ndjej dhe vetë, e fuz vetë në gjendje. Në gjendje, kuptan? Dhe, kur në përherët parë, që është hera parë që këndoni një nullë, ka qenë në Gjirokastër, që është festival që bëhet njëherë në 4 vite, në kalanë Gjirokastës. Po, po. Dhe duhet të konkuronim në kukës, nëse fiton në mëri, duhet të shkonim të performonim këtë numrin ose programin të përfaqësonim në Gjirokastër. Ti konkurove, do me thënë, të gjithë konkuronin me një nulla, apo ti zgjodhe këtë vëgjinje? Jo, disë të tili kishë numrat të, do me thënë, numrat të përgatës. E humbi. Një ndër atë numra ishte dhe një nulla ime. Shkova në Gjirokastër, gjithashtu dhe në Gjirokastër u pëlqyja, por këtë vit nuk ishte festival, do me thënë, 2023, nuk ishte festival me konkurim, thjesht të përfaqësonim në traditën, veshjen, kulturën e qytetit. Po, kushti ka mësuar ty një nulla? Ti e futur në botën e muzikës që e vogël duke kënduar, po pse pikërisht një nulla? Një nullën pasi... Ti ka kënduar mami, gjyshja? Një nullën ma kanë dhënë si pjesë që ta këndoj. Ka qenë Zyu Shkurta, Shkurte Mula, e cila e ka shkruajtur si tekst, dhe ma kanë dhënë si numër që ta përfaqësoj, ta paraqes në këtë festivalin që kishim në Gjirokastër. Po, ishte ishte një nullë që ti e këndoje për herë të parë, e provoje veten për herë të parë. Wow. Po si u ndjeve? Se për herë të parë, domethënë, për atë mund të ketë qenë gjetje që ta ka dhënë ty në nullën. Por e pra, se ka parë diçka për ta kënduar ti në nullën, ndoshta qetësinë, nuk e di, se nuk flas dot nga ana e muzikës, po ti si u ndjeve? Se ti të ishe të përshiesh. Ishte emocionin pa përshkrueshëm. Isha mësu të këntuar këngë, shumë këngë popullore e tjerë, por një nullë ishte hera parë. Edhe vërtet doja të shia vetën duke këntuar një nullë. Nuk mendove një herë kur ta tha Zysha, do shta nuk do përshetë. Jo, direkte përshafove. Doja, ta merja si nullë. Tani në vazhdim, si do vazhdosh me një nullat? Këndërmënd të kryosh një nullat të tjera? Ose në base të asilësh këtë si një loj trendi që të përqafot akoma më shumë edhe nga njerëzit, të ketë më shumë të tjerë, të jeshtë ti frimëzuse që të ketë akoma më shumë njerëz të tjerë që këndojnë një nulla, të promovojnë një nulla të reja? Po, më përqenë. Do shta në tarve, në besoj që po. Oke. Ke mësuar ti një nulla të tjera përveç kësaj që konkurove? Jo. Jo, të më drejten. Jo, si e futur më të thellë. Na ka dhënë si numër atëherë dhe më shfiksua dhe
Po që e kishe menduar që do të përshtatej kaq shumë? Jo. Si gjeni? Jo, e papritshme. Të ndrejtë. Çfarë mendonte në ato momente kur këndoni nullën? Sepse ngalem, jo, ngalem vetëm atje ku thoshë që duhet futem në gjendje totalisht për ta kënduar. Dhe duket ajo qetësia që ti përcjell. Po. Mundohem të hyj në botën e nënave, të drejtën, kur këndoj nuk e llogaris. Ishte 17 vjeç të futesh në botën e nënave, shpang. Fix, por nuk e di kur e këndoj të jep një emocion, i ndjen të papërshkrueshme. Nuk di ta përshkruaj emocionin që të jep kur këndon një ninull, të drejtën. Dhe më pëlqen dhe e di që dhe besoj që do këndoj. Këndoj për sëri një nula, sepse për mua ka qenë shumë shumë gjithë. Ke bërë një kërkim sa një nula mund të ketë, sa mund të mësosh ti, sa diti një nula, pa ti caktuar dikush? Jo. Jo. Sepse nuk më karat shumë për të kënduar një nula, vetëm a ishte në fisiva që duhet të paratishim tradicionalet ishte çdo gjë. Besoj duhet të jesh shumë falënderuese mësuese që të ka bërë. Po. E falenderoj shumë nga këtu. Po fillesat me muzikën, ke qenë që e vogël që ke pasion, flasim këtu të pëlqen vetëm muzika popullore zonës Veriut apo edhe zhanre të tjerë. Muzikën kam filluar që në klasën e dytë, që i bie 10 vite. Doja që të hyja të regjistrohesha diku. Në as doja pash që kishte qenë në kulturore dhe shkova, u regjistrova. Me gjithë shef, me gjithë krenari. U regjistrova, vazhdova ashtu vazhavash, por në fillim nuk e dija që unë do hyja direkt në këngë, ose doja t'i kapja të gjitha. Pak valet. Edhe valet, ta shoh se ku jam, konkretisht. Pastaj, fillova në fillim me valet, më fut profesorim, që pse mos praktikojmë dhe këngë, fillojmë shumë me piano, kështu të duke kënduar në korë. Ashtu avash avash, fillova duke marrë vetë. Ashtu e kuptuan që ti kishe zëpra, ti kishe vokale edhe të kanalizuan të kënga. Po, po mirë, ta bëjmë që kështu një nullë, një këngë tjetër, një kështu se tonë. Po këngën e parë që mund të kesh kënduar për shëmbull, me që jemi këtu pra, tashmë në këtë moment, me profesorin tëmë. Një nga këngë të fëmijëris, po, që ofse e mbanë më. Ka qenë Mora Fjallë, kënga një kështë. Po, pra. Okay. Se babi është me origjinë nga Kosova. Po. Okej. Shkrepe, jepi pak. Okej. Mora Fjallë, Mora Fjallë, Mora Vargun, Mora Qargun, Me i thur kang, me i thur kang, bash legendarit, ti këndoj, ti këndoj, ademja sharit, ti këndoj. Tarsa vjet, tarsa vjet, se she prej kazin dhe reqakun. Tarsa vjet, tarsa vjet, se she drenitën. Tarsa vjet, tarsa vjet, dhe Mitrovicën. Tërsa vjet. Bravo. Mora Fjallë, versionin një nullë. Po, versionin një nullë. Shoj bukur, shumë një mbën. Është këtë momenti që ti e kuptonë që Mora Fjallë nuk është ashe ashpër dhe ashe egrë, mund të vje dhe ka ishë budë dhe ka ishë lezetëshëm, sepse ka shumë njërës që me këto motive patriotike janë mësuar shta të ndojnë fuqishëm në për stadiume ose në për eventet më daja, por e ardhur këshu është ndryshë, nëse këshëm gjuar në njërë kështë ke kënduar në fillimet e tua, me profesorin, praj që thoshti që më mësonte në fillim, a e thot Mora Fjallë. Mora Fjallë. Logarite, do në. Logarite. Imaginë ta një ku është. Të fillosh me Mora Fjallë, po pastaj me qëfar ke vazhduar? Si kanë qenë vazhdimësia? Qëfar materialisht tja mund kesh kënduar? Gjithmonë kam dashur të këndoja vetëm këngë popullore. Aty e shia vetën, këngë popullore. Po, pëlqen zhanër popullore, po. Dhe gjithashtu... Po, pëlqen kjo poja jote. Gjithashtu dhe baladat, ashtu avash avash, avash avash, fillova dhe balada duke në botën e balatave.
Okay. Tani duam baladën. Ah, pra, se baladën e nullat, domethënë kanë një për të një të përafërt. Kështu si po. Si qetësi. Po. Po. Do baladë? Dua baladë, un, po. Unë s'di të këndoj. Jo nga ty zemra jam. Ty të dëgjojmë aty mbrapa. Tani sot do jesh pak a shumë si një lloj Shazami, do ne kërkojmë këndoj. Ne kërkojmë. E pra, se ne duam se përveç kësaj bukurie që ti je dhe je 17 vjeç shumë talentuar dhe ke një elokuencë edhe qëndrimit tënd patjetër në ekran, ne duam që të zbulojmë pak më shumë nga ty. Prandaj po të pyesim dhe po të vëmë këtë në siklet. E ne i quajmë si kërkesë, ajo mund ta ketë një siklet të mëshëm. Nuk e shoh fare në siklet në fakt. Është shumë e gatshme apo jo? Është gati. Atëherë jepi drejtim, po pra shqyro sot. Kështu na arsim për herë njerëz në studio. Hajt. Je më e bukur në këtë botë. Për ty sonte qoj këtë gotë, 200 dite, hiq ma pak, unë i mjeri s'jam ratë. Bravo! Shikon, shpar për janë të shashë. Se ka këndu njeri, jem e bukran këtë botë duke të panë sy? Vetëm e një leta. Po dhe ka të gjitha, dhe kur këndon të shikon në sy, dhe më përqen shumë e ka të rëndësi shumë kontakti. Po, kontakti. Me shumë interesant. Po, qëfar të kanë thënë shoku dhe shoqet e shkollës, se të këndosh një nula, të tuash atyre të gjotë, e ju të gjoni rock ose zhanërët e tjera, po unë ditë këndoj një nula, dhe kush tjetër më mirë se sa unë më të këndoj këto? Them drejten, pas dhe më thënë emisioni që kishim në Etjel, në Gurën Populore, nuk e prisa që do pëlqeja atë shumë. Ishte e papritshme. Si doli, gjithë e pëlqyen, sepse kur logaritë dhe më thënë kohët kanë dyshuar. Një të rritë, si dhe mos, nuk si janë shumë të përshtachem në zhanin popullor, ose tek një nullat, që kemi fjallat. E pëlqyen, më kanë mbështetur, më kanë dhënë kurajo, edhe i falenderoj shumë pa masë. A mendon ti që të kryosh këngë të tuat, të kesh materialit të tuat, tashmë të fillosht me esh pak me klipet, të nxjerrësh vetën tënde në treg si një individ i pavarur, me kryime të tuat pavarur? Besoj që po, në të ardhën po. Okej. Do të qëndrosh të muzika popullore, të këto loj zhanërish, apo do të shojmë edhe ndoshta kështu me commercial një ditë? Jas, besoj. Besoj. Është si dihe. Po, po. Është e regjistruar? Si dhe pas një dy vite është ti. Kur, më su e kur? Ti, në ambita më linë. Jë për që pëtë e kërkojmë. Po, më jam shumë kuriosa. Si në ambita më linë, versioni i lirjetës. Si në ambita më linë. Shumë. Do në asoshtë një nullë tjetër, në jam shumë kuriosa për një nullë. Do të mësojmë në një nullë. Më vetë. O, ta e këndojmë që mu valen e tropojë si një nullë. Jo, ma jo, tani. E rritë e shkallën, tani. Pse e rritë e shkallën? Vërte, mund të bësh. Tani, nëse pranoni lirjetë, jo. E shef, shiko, ne duham që ti të këndosh ato gjë, ato këngë që ti di. Dhe ti di ti shfaqë shumë mirë. Me zhanët që ti pëlqen, ndoshta një këngë popullore, ndoshta një këngë popullore të traditës së vendlindjes tënde, çfar të duash ti, meqense jemi edhe në minutat e fundit të kësaj pjese. Okej. Dri dhe hu dhe shami, no me lezet, si një zane bukur, o po më vjen, e bukur është valia, kur kërcen sor kalia. Dri dhe hu dhe shami, no me lezet, si një zane bukur, o po më vjen, e bukur është valia, kur kërcen sor kalia. O, po më bëllë valia. Faleminderit shumë, jesh shumë e këndshme, shumë e mirë dhe shumë sukseset kesh kudo, gjithmonë. Shumë faleminderit shumë. Se jenë hapat e tua të parë, se 17 vjeqe, bëse se tani njësë gjithë. Tani normalisht edhe zëri dhe nga 25 dhe i piqet akoma, kështu që ka punë. Po, më rëndësishmja është që kur të bëjë këngën e parë të na vi këtu. Bëja tërherë alavë.
Po ja bëj halat për herë të tre. Nëse të bim në njërë telefonit në darkë, të themi Lireta së tonë zëgjumi sot. Një këmbë e këndosh. Mos më shqetësoni gocën, soni vetë. Ose taksirat, bëjmë një grup në WhatsApp, pa, edhe pa, me një voice, pa, një një nullë dhe jemi në regullë. Dhe, ajt, ose këtë pjesë nga emisioni, mund të amerin dhe mund të adëgjoni disa herë. O bora, po lërë e ta një poskasi në dhe live. Ajo ka jetën e vetë, që kështu s'ka se si të meret me juve. Me mua e di se do... Faleminderit sërish shumë. Kënaqësi që kisha. Faleminderit dhe juve. Kënaqësi ishte dhe imja. Faleminderit shumë. Shumë sukses. Okej, ikim në publicitet, pas pak do kemi një histori vërtet shumë interesante. Mirëmëngjesi, jemi rikthyer në studio dhe na është bashkuar në studio. Unë nuk do thoja Xhaxhani, po do thoja dy shokë të ngushtë. Gjergj Kanani dhe Ervin Kanani, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, vini si jeti? Mirë. Të shohim shumë mirë dukesh në fakt. Mirë. Ashtu. Bravo. Gjergj, ne jemi prej kohësh bashk, një rast që ti e ke ndjekur, edhe ne bashkë kemi ndjekur prej kohësh, në fillimet që ti ke nisur këtë mision që ke marrë me nipin tënd, që duhet thënë ka qenë një amanet. Po. Nga vllai yt. Edhe tashmë është i vënë në vend. Vërtet. Po, po. Jemi në rrugën e duhur, me gjitha ato progreset që ka bërë Ervini, pra Ervini ka qenë në një fazë të thuash të vështirë të smundjes epilepsisë dhe njëkohësisht autizmit, por me këmbgulljen tënde, me përkushtimin që ti ke pasur prej vitesh tashmë, duke ndjekur në spitale jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë, duke gjetur çdo mundësi dhe mbi gjitha kohë dhe përkushtim, dhe ne sot jemi në fazën që vini ka ndoshta muaj ose është bërë dhe viti pa shenja epilepsie dhe mbi të gjitha. Epilepsi nuk kemi më në trup. Dhe mbi të gjitha jeni nënshtruar, Irvini është nënshtruar një ndërhyrje, dy ndërhyrjeve për zgjatjen e gjymtyrve, pra barazimin e gjymtyrve. Është bërë si fillim është bërë dora. Po, dora. Janë, do më thënë, sepse kjo pjesa... Që mundet të mbajt drejtani. Sa, po, pa tjetër, e mbyllë, hapë, nuk ka problem. Po kjo nga që ka, ishim shumë kohë në spital, të ashtë dhe nuk kemi ardhur akoma me terapinë e dorë. Do më thënë, kjo pjesa këtu e dorës, e triqte këtë dhe e këthente këshu. Muskuli këtu. Po, ka qenë muskuli i dëmtuar. Edhe janë marë këtu, edhe janë vendosur këtu. Po. Gjergj, shiko, do doja shumë që, edhe pse unë me Rominin e dim historinë tuaj, do doja shumë që ta prezantonin për publikun, ndoshta edhe pak në vjetë të trasha. Ti e the që një amanet që tani është tashmë është i plotësuar, i përmbushur, dhe ke një lloj emocioni kur e thua këtë patjetër. Më trego pak para sa vitesh ndodhi. Është emocion. Ndodhi. Në 2019-ën ndroi jetë vllai. Edhe ato gramat e fundit që ishte që neve nuk e prisim kurrë që ajo të ndodhte ajo gjëja, por ishte i lodhur nga jeta, sepse atë i kishte ikur gruaja, edhe kuptohet. Edhe ai e lëshoi veten në dorë, edhe duke lëshuar veten, lëshoi edhe Ervinin. Sa e përjetoi Ervini? Shumë, Ervini vazhdon ta përjetoi. Edhe në ato gramat e fundit më thama në Ervinin. Edhe unë... Ndive një lloj përgjegjësie e gjësh? Jo përgjegjësi. Neve jemi shumë fëmijë. Unë nuk lash asnjërin nga të tjerët që të merrej, edhe i thash që kjo është misioni im edhe kur të dal nga kjo mision, do e shifni. Dikush ma mori ja fut kot ky. Po. Më thënë se e kemi atë neve, atë të keqen si njërës. Po, që fa të bënde ty, Gjerë, që të besoje ka shforë që ti doja dilje në misionin tënë për të shëruar Ervinin? Për të shëruar në fillim nuk e kisha mënduar kur. Pash një rast që më la shumë mbresa i rasti dhe fillova të ullëntoj në ato kërkimet e mija, thash, kur arrijet është bërë kë, edhe Ervini mund të ketë fatë të bërë. Mjafton duhet një person që ta ndjek. Po, përveç se duhet kesh një shpirt madh dhe duhet jesh shumë human, duhet kesh edhe një lloj këmbgulje për të përballuar mënyrën e jetesës, komunikimin me Ervinin, betejën e madhe që kishte përpara, se nuk ishte një njeri vetëm me një problem. Jo, ishte me shumë probleme. Po. Por e vetmja gjë është që Ervini ka këmbgulljen edhe forcën. Edhe bashkëpunon. Që nuk i ka njeri, jo. Forcën e Ervinit nuk e ka askush. Fort. Edhe Ervini nuk më poshtet. Ky është një fat. Do të thënë, nëse një jetë e ka pasur ai të vështirë që
nuk rënde dot asnjë shërbim. Sot ervini kryen ato shërbime. Edhe kështu siç është tash. Që është me Walker, edhe ca ditë, edhe ca muaj. Pastaj po kam pasur edhe ndihmë shumë të madhe nga Ministria e Shëndetësisë. Gerda Manaselio për mua është ishte e gatshme. Zot. Njëkohësisht edhe Albana Koçiu në ditën më të bukur na prur rinovimin pa neve shkuar, e kupton? Për këtë vit për trajtimin në Turqi. Ervin ti je i thyer më fal shumë. Ervin ti je emocionuar? Po. Kur dëgjon të gjitha këto ti tashmë e di historinë e jetës tënde, e di të gjitha etapat e tua apo jo? Shikon se Ervini atje, shikoj që Ervini atje. Boll tash. Mjaft. Po shoh. Ti je shumë mirë. Ai fortë. Je shumë mirë. Është i fortë. Edhe tash i në rinovuar letrat, sigurisht që hapin më të madh e kishim në memorial të spitali Fierit. Ajo... Qëfar të rrëri është ka kërë Ervini dherim tani? Ka bërë dorën, si që thash, edhe zgjatjen e fumorit këmës. Që me sa tim ke thënë, mund tjetë shqiptari i parë që i bënë dojnë dërëri? I parë është, shqiptari i parë që i bënë këta. Me ndimesën e shtetit shqiptar. Si hulumtove se ku egzaktësisht duhet të shkoje për të bërë ndërhyrjen më të mirë, për të bërë të profesionistët e duhur për të bërë këtë ndërhyrje? Kur shkova në Istanbul, sa bukur që i ke dalë, more, është sa bukur që i ke dalë. Në Çanve Shakura, është ai spitali, është spitali më i madh shtetëror në Europë, mund të themi edhe në botë. Okej. Edhe shkova atje, atje na pritën shumë mirë, sepse kur ke këto marrëveshje ndërshtetërore të presin. Edhe aty ishte një doktor egemeni që kryeu dorën. I them, doktor, kam edhe një mision në kokë. Dua t'i bëj edhe këmbën femur. Më thot, më jep një copë letër. Thot, do shkosh? Si kërkes. Si kërkes. Jo. Më jep një letër edhe më shkruan emrin një mjeku që ishte ngjitur. Edhe shkoj ke doktor egemeni, i them, kur do vite ke ky? Më tha, sot nuk është, apo diku vjen ditën e premte. I kishin ato ngjitur me njëra tjetër. Afër. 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 Edhe më çonin ke një doktor tjetër aty, se kishin rregull të spitalit që të më çonin ke një mjek. Ai thotë që nuk kjo ndërhyrje nuk është bëhet siç e kanë. Po. Edhe në moment më humbi çik ajo shpresa që do t'i arrija qëllimin të tjerë. Kthehem mas 5 ditësh në spital, nuk i kam sa mbollën ndeta. Sa ditë kishe parashikuar? E kisha parashikuar 15. Po. Ndeta 87. Wow. Okej. Edhe shkoj atje ke doktor, ke ky Meli Civan që është profesor doktor. I them, më ka dërguar doktor Egemeni, kështu. Me referencë. Më thot, ka siguracione ky djalë? I them, unë ka, ja ka paguar Edi Rama, i thash. Okej. Dhe ja tregova letrat, me jep 3 drasa dhe thot, ti tha, e di spitalin. Shko, më bësa një rezonancë femorale, edhe unë e loza një qika të kajo drasat, ja vura 3 drasa këshu dhe një këshu, për të balancuar këmën me këmën, për të parë. Të shme e bërë ekspert, e? Po, jeta të ka bërë të tjelë. Po, jeta të ka bërë të tjelë. Edhe më thot, kur kthehem, sepse atje nuk vonon përgjigja, është 3-4 minuta, i shkojnë në kompjuterët. Më thot, kush e bërë i këtë? I thash, unë. Edhe lajmëron, i thot, filan pacient, dështrohet. Edhe ndajtëm tiku një 15 ditë sa u këthyk nga Amerika, se normal që e thot. Erdi, e kryem operimin e parë. Si shkoj shumë. Shkoj shumë. Ti e tregon, Gjergjë, në vijat përgjithshme, po sa përgjegjësi ndjen ti në momentin që shef Ervinin të futet në operim, sa garanci ti japin që do të dalin mirë, si janë ato orët e pritjes për ty? Ato 4 orët e pritjes janë si 400 orë. Po. Sepse 400 orë në trurin tim nuk dinin ku shkonin, e kuptonë? Isha i garantuar, sepse gjatë atyre ditëve që ndejtëm atje, vinin asistentët, shpjegonin si do kryet,
Se nuk është vajte këtu ushtrove dhe të ashtu. Po. Ai e ka mbajt 15 ditë, ka parë reagimet, i ka marrë. Po. Çdo 3-4 orë i ka bërë 5-6 herë rezonanca për të parë ku do ndërhyjm, si do ndërhyjm. Para ndërhyrjes bën një konsult përfundimtare. Sigurisht që pas një lloj garancie, po përsëri frika ekziston apo jo? Frika ishte. Edhe pastaj na erdhi ajo aparatura që juve ashtu. Po. Është hera parë që ajo aparatura shumë mjek nuk e njohin fare ç'është. Ajo është me ultratingull. Ka një pllak këtu Ervini, edhe ajo bën zgjatjen e kockës. Po. Po. Okej. Okay. Edhe zgjatja e kockës kishte ardhur special deri në fund të etapës, që ishte 2 cm gjysmë. Dhe me ndohë që kjo ishte e sukseshme, në regull, ishte gjithë në regull. Ishte gjithë okej. Pas të që farë ndodhe? Në koridor me Ervinin në të spitalin, sepse neve ishim edhe në suita ati si të privilegjuar. Bënim atë gjiron, edhe i themun, bajde bëj njërë këtë gjiron vetëm. Në një moment, goma walkerit kapi në cep të murit, edhe u rëdhua dhe u këput vida. Wow! Edhe na u deshte të bënim me emergjensë disa ditë për të parë mos mbyllej. Edhe nuk ju realizua dhe hyri dhe njërë në thallë në datën 29 dhjetor. Për të njëjtin operacion. Wow. Për të njëjtin operacion. Por, falë zotit. Shko, trimi është i fort. Është trim. Pra pikërisht. Je fort, je shumë i fort. Je trim mbi gjitha, je trim. Se këtë do thuesh, ne kemi folur shumë për ty dhe dim tashmë se çfarë njeriu je ti që ke marrë përsi për të bësh këtë gjë kaq shumë të madhe. Por kur ke përballë dhe kur ke afër një njerëz si Ervini që të bashkëpunon me ty, është i gatshëm që të futet në ato salla operimi, të dalë të bëjë një operacion tjetër. Do të thënë, ai është ideal që do patjetër ta bëj këtë gjë dhe do të rikuperohet, të bashkëpunoj me ty. Ervini ka mision të ikë drejt. Nuk ka mision ta ketë atë dorën, siç e dini ju që ka pas këto. E ka pasur shumë fare se lëvizë. Ngrihet tash dorën. Bravo. Mbyllet dora, mbyllet. Sa bukur, sa më vjen shumë mirë që e shikoj kështu. Po. Mirë. Thash edhe një herë, duhet falëndëruar Gerta Manastirliu që na hapi derën. Albana Goçiu tash që po na mban me të gjitha kërkesat tona, sepse ato të ofrojnë spitalin, po kemi edhe një asistent shumë nga drejtoresha përkatëse që merret me të huajt, që është Alida Mici, që në çdo kohë pyet të Gjergji si jeni, keni nevojë, ku keni ngelur. Sa mirë që i gjetur mbështetjen e dur, sepse është një mision. Jo vetëm i joti, po edhe tashmë i shtetit dhe pse jo i gjithë shqiptarëve, sepse Gjergj ka shumë njerëz që ti bien telefonit dhe kërkojnë ndihmë nga ty për gjitha procedurat që ti ke ndjekur, për një këshill ndoshta atje në rastet e tyre. Në atë spital unë e them me shumë krenari, në atë spital më janë hapur dyert, edhe unë vetëm në kohën që kam qenë atje në spital me Ervinin, më kanë ardhur 5-6 veta që, sepse atje bëhen konsulta me çmime shtetërore, edhe është spitali më i mirë sot për sot në Europë. Okay. Është gigant. Gjergj, kam një pyetje. Ç'a po bën me jetën tënde? Asgjë. Me Ervinin. Me Ervinin. Me Ervinin gjithkohë. Ta mbylli misionin me sukses. Pastaj kur e quan ti të përmbyllur? Kur të heqë plakat. Edhe pastaj për ty? Kur të heqë plakat që të barazohen këmbët. Misioni mbyllet, dikun nga shtatori, nga tatori. Po pjesa e, si që e cekëm dhe në fillim, pjesa e epilepsis të shmë. A i nuk ka me epilepsi. Si është funksionuar me këtë pjesë? Epilepsi, Ervini nuk ka më. Okay. Është kuruar deri në detaje. Dal nga dal. Ka pas kriza, nuk pranon të të futej në ujë, ka pas shumë vështirësi. Ervini di binte, ka pas raste, ka pas rënë 3 herë në natë. Ervini nuk futej në ujë. Jo. Ervini nuk lajm dot. Nuk në dush i binte. Po. Kurse tash i futet mes dedit vet. Ashtu, ë? Po, të dëgjojmë pak ty. Po, pra, të dëgjojmë pak Ervinin. Tashmë nuk ke frikë nga ato gjëra që ke pasur. Dhe më dërgo pak tani për Gjergjin, për shokun tënd, se s'po them për xhaxhajin tënd.
U emocionon? A i shoku jo t'i ngusht, apo jo? Po. Dhe ka bërë shumë gjëra për ti. Po. Të mungon ty për shumë kur Gjergji duhet dalin dhe njerë dhe me shokët e vetë. Ka punet e vetë. Ka punë të vetë. Po qa bënd ti kur nuk është Gjergji me ty? Li me telefon. Li me telefon. I bish shumë herë telefonit? Të gjagjit kur do vish? Jo. Jo, të lëtë lirë. Po të merë shumë malë, ja? Të merë shumë malë kur nuk e kja. Në base jam una i që e pjusë në shdo ko. Po ti e më i fortë, pëse sot këshu? Po mirë, në lejojnë pak emocione, po pra, po, në lejojnë pak emocione. Edhe ne imi shumë të emocionuar të kemi të dyve këtu, edhe të shojmë Ervinin të përmirësuar. Po Ervini është trim. Për mua kjo është një mision që duhet, si që thash edhe ga i statusit, kemi që aflasim. Ka shumë të tjerë që i kanë mundësit t'i bëjnë, por nuk një rrugën. Po. Po. Sepse ka ecur doktoratura shumë larë, si do mos në durë që njërë që ka dashuri për pacientin. Nuk të shikon njërin nga duartë. Dhe me thënë, këtu në tret natës t'i thuash, hajde më ndrojë qalqafët, dhe vindë të ndrojë qalqafët. A që shkon t'i shembujt? Ndjesëri. Tregon shembullin tëndë njërzve të tjerë, që thua që ndisht një këtë rrugë, dhe mësën, si që thaj dhe Romina, njërzve nga kontaktojnë ne për historinë tua, jo më ju pas taj. Aktualisht kam quar një djallë si Ervini është në spital atje. Vetë, personalisht. Po, vetë personalisht. Bravo. Dhe mësën, si rast i Ervinit. Po. Por këshu rastet të tjerë, pëse kam quar 10, sepse thashe kemi kryuar ato urat me menagjerët edhe me një telefonat asë më lënd të presë. Unë dejta 3 muaj atje dhe nuk u kurova për vetën, sepse thoja, Gjergji, po hyre dhe ti mund të kesh të lashe, edhe u ktheva dhe i ka prapë. Se qëfar probleme është ke pasë? Isha një gurë në veshka që këtu më thanë që duhet bëja ndërhyrje, ishte grada 2, kurse atje u isha me ca kokra, edhe. E pa besushme. Dhe me ndo që ti e gjithë kohës në për spitale, kontakt me mjekët, edhe shëndetin tëndë mund të alësh edhe në... E lash atje, sepse thash... Thash nuk dhjetë që ndodhë, më mirë, por të ashi... Që është i pari kryesor, motivi kryesor, vendimi kryesor që një person duhet ketë në mëndje, një person që mund të ketë një rastin gjashëm me ty, dhe që në base është në atë fazën që ndihet i dorëzuar. Qëfar mesajë i epti, qëfar është ajo piknisja që ata duhet fillojnë që të motivohen për të vazhduar këtë rrugë, që është shumë e gjatë? Jeta i ka bërë shumë prinder, i ka lodhur kjo sëmundja. Si nga ana fizike, si nga ana sociale, si nga ana, të themon ty, shpenzime pa fund. Edhe... Por, unë them një gjë. Nëse ti do të shikosh atë fëmin të ndë të lullëzoj, duhet ti eshti a i që ta ujtësh. Po nuk e ujti prindi, nuk lullëzon lullëja. Edhe... Ky është një mesaj shumë i madh për njerëzit, që duhet ta ujisin lullën që fëmija të shërohet. Unë nuk e kam ndjesinë e fëmijës, po... Duke pasur shumë një për edhe mbesa, i kam parë gjithmonë ato si fëmijët e mi, e kupton? Edhe misioni është kë, mos e lërë në mest. Po. Qo e për para? Kemi nduar në të një moment që gjithë këtyre viteve, Gjergj, që dorëzohesh, në moment që mjekët nuk të kanë dhe në shpresë, nuk të kanë dhe në kurajo, këtë thënë, okej, deri këtu ishten. Do shta do mundem të atëshoj deri në fund. Një moment dopsie. Ke pas një moment dopsie? Unë nuk bazohem shumë ke mjekët, bazohem ke trurim. Okej. Edhe pse janë unduar në atë spitalin atje që të më devijojnë, ato më kanë zirë nga dera, unë kam mirë nga dritarja. Ke kam mirë. Okej. Nuk e kam lënë pa e marrë atë që dua. Edhe... Në jetë këshu duhet jesh, nuk duhet, atë që do duhet amarësh. Po në i skenarë në mundjet ka shkuar në njëherë të tipit që në qofë se nuk dhe ishte shtetje i që do të mbështese si ti mund të ndiqe këtë rrugë, si ti mund të përbaloje një rrugë të tjilë. Mua shteti më kanë ndimuar vetëm për ndërhyret kirurgikale. Pastaj,
ndërhyrën me lazer në tru. E të gjitha të tjera deri sot janë me kratë e mi. Me ndimesën e shokëve të miqve se nuk i dilet vetëm. Po, patjetër. Një rrobtar i vogël. Sa vjeçane ka bërë Erbini në total? Do me thënë 3. Dhe do të bëj edhe një operacion tjetër? Po, kur të heqi plakat, kemi për të bërë ndërhyrën e radhës me lazer që nuk u bën në 8 orë sepse nuk e lejoi spitali të shkonte në 9 orë në fakt. Edhe kur të Ervini ta marri veten do nisemi prapë drejt Istanbulit, por nuk është mision për momentin që të niset Ervini. Çfarë të thon shokët e tu kur i takon ata, kur i tregon për Ervinin? Sepse ata të njohin që shumë herës në fillimet që ti ke marrë përsi për këtë gjë. Unë nuk kam qef më mburrin. Edhe pse ata nuk lënë gjë pa thënë këtë gjë bën ti nuk e bën njëri. Por, duhet t'i japësh një shembull që edhe ato të tjerët ti marrin fëmit. Vërtet ka kosto, se nuk është gjë pa kosto. Por, koston, kur e logarit, nuk ta ndjen. Të pak të nuk shumë e konceptoj. Ka njërë... Po mund të thonë ata që dëgjo, o Gjergj, unë tisha do isha dërzu ty bravo të shoh, po unë do e kësha lëmë për gjithë. Ma thonë gjithë ditën. Po. Njërës shumë të afer që unë aty shpërthej kundra aty rrë, them, të pëlqenë, rrisë të pëlqenë. Rruga është e mbarë, kjo është rruga ime, nuk është rruga jote. Në të ke fundit rezultatet flasin. Së më prish punë. Një gjë e vdekur që ishte këtu, ja ku është është? Po aji ka edhe gjyra të tjera. Okej. Aji ka kaluar shumë gjyra të tjera. Dakord. Që si kam edhe kjo falë gjithë këngulljes tënde. E ti e tregon shumë thjesht kur e tregon, në fakt. Pra ndaj them që e tregon me të modestin që s'kam nevoj për mburi, kështu për jo. Janë të rallë personat që e ndikë. Të mos dorëzohesh sot është një merit më vete, sepse ti ke prindër që për shumë arsye, nuk ka mundur do të ndjekin betejen për fëmijën e tyre. Që prindi për fëmijën ti e ditë, tash më Ervini është bërë fëmija jote. Bën gjithçka. Por ti më the një gjë që më ngeli sërish në mendje. Ti ke një lloj përmbushje që amanetin e çove deri. Po unë e kryva. Kishte 50 vjetorin para ca ditësh vëllai dhe shkova me gjithë Ervinin atje. I thash vëlla, unë e çova në fund. Tashi jemi për ta martuar Ervinin. A mu vini? Gjithë Shqipëria do vite dasë me Ervinin. Jo, kur i në telefon, a flet me në një vajzë, së strikon që vite në telefon. Shqisi u kësë janë dhe. Ervin, e, qa pyti është bën kjo gota? Flet, tha, flet të gjërë, flet, flet. Flet, flet me në një gota? Po, do kemi dasëm, do me thëmë? Po. Sa i madhë. Sa bubur. Do jemi të tuar, apo jo? Po, sigurisht, kërë shkatë të parë. Që mund të mëngarë? Ishte shumë gjë bukur kjo. Por, duke ndëjtur në për ato ambjente, kemi zbuluar të ashtë një shkencëtare që është e para në Turqi, që mund atë ndërhyrën finale të trurit. Për fatë është rezidente dhe shefja neurokirurgjisë në Çam Shakura. Se duke qëna të brënda... Ti e bërë tani mjeshtër që është... Duke qëna të brënda, kërko pëtë, u zhvillua para të kohë është një... Këtu e erdhen shumë neuropsikiatër nga gjithë Europa në bota. Edhe një mikja ime shumë mirë, Lola, i thash pëtë i qikë nga këto kush është këtë Çam Shakura, i thash. Edhe pëtë, se Lola organizon të Flora Manuka, edhe më thotë është... Kontaktova me këtë doktoresh, në shkova e takova. Më ka pritur special, ja shpjegova të gjitha nga aja në zhësikë. Tha, jem mjek? Jo, i thash, nuk jam mjek, i thash, po halim ka bërë të mësoj. Tha, kur të duash në shtatori, më kënë dispozicion që të bëjmë atë që ti mendonë në trurin tëndë. Kështu që, dhe t'ja japim të fundit. Shumë shpejt shoku të Ervin, do t'ja japim misionin në fundit. Je fantastik. Ervini dhe jëmë tani ka pavarësinë e vetë, në kryen e dëtyrat veta, mund qëndroj vetë, mund krye shërbimet e vetë. Nuk ka asë një shqetësim. Pas operacionit që ti përmëndët, qëfar do të rifitoj më shumë Ervini? Komunikimin. Komunikimin. Po, do t'a ketë më të lirë shumë. Do më thënë artikulimin e fjalëve do t'i ketë më të zgjeruara.
Edhe pse gjatë ashtë i ka shumë mirë. Po. Por thash jemi mbrapa me një mision që në ngeci. Shiko, ne që ju njojmë dhe vemre shumë për mirësim të matë të kërvinja. Edhe në qëndrimin, në shprejnë emocioneve të ti, të këduart, pa tjetër, edhe e që në tërvizja, që shka. Dhe me të vërtet, kjo është një nga të intervista që tjep emocion do mos do, dhe s'kemi se si ti tim Jervin, dhe që shumë emocionove sot, po ne nga ke emocionuar shumë sot, Jervin, pra ndaj, bashkë me Gjergjin. Ma dhe lajmet mira, dhe shumë lajmet mira. Dhe po kush është ajo goca? Ne ke bërë shumë të lumtur. Prisë se do ta presim që më shumë. Kush është ajo goca? Si shuat? E ka sekret. E ka sekret. Ama vini. Po, tregoja në publicitet. Po. Okej. Okay. Se tani, asaj dhe atregoshi, do atregosh mua. Jo, ma mi tregona i se imi shumë mirë. Do mua se imi shumë në mërë. Okej, okay, e sot, po ja them borës më mirë, se o me. Gjergj, Ervin, falemderi shumë që ishim. Falemderi shumë kënesi. Që ishim pjesë e juaja. Në jetë duhet të jesh misionar. Edhe unë i ftoj të gjithë prindrit që kanë fëmit me epilepsi, edhe me probleme fizike, tu atë regoj rrugën që mos të humbasët si që kam humbur unë në fillim. Dhe më thënë, ka një derë të hapur që nuk u kërkon shpenzim, po u kërkon vetëm mirësi. Edhe kjo unë e kanë derë në hapur kushdo. Sa të ke mundësi rrugën do të atë regoj me detaje. Jeshi sigur që nuk do të mbaroj telefonin nga këto telefonata, nuk do pushoj. Mua nuk më ka pushuar që kur kemi qenë bashkë herën e fundit. Pra ndaj po them që jam e sigur që do të jetë i njëjti impakt. Ju faleminderit. Ju fantastik vërtet. Shumë faleminderit. Del frymëzimi. Mesazhet sigurisht. Ofshi. Faleminderit. Vini faleminderit edhe ti. Faleminderit vini. Na kënaqë sot. Herës tjetër kur të vish do na bësh më shumë muhabet. Po. Okej. E kryen. Në rregull. Kemi pas pak. Do kthehemi pas pak po. Jemi rikthyer. Ju do thoni ku do iknim. Po s'kemi ku ikim. Sidomos pa fol me atë i hershëm, me zimë prisim. Po doja shumë të ikja në Kosovë, në fakt. Virtualisht mund të shkojmë. Po virtualisht po, po doja edhe të ikja në Kosovë, se me që ajo s'na erdhi këtu, thash po ikim neve në Kosovë. Dhe takojmë atje. Po ja bëjmë adetin atje. Ja po, isha, unë se takova. Shumë herët ishte. Ishte shumë herët, sot e nuk ikëm. Po, mirë, një herë tjetër. Po gjithsesi, duhet i kërkojmë ndjesje zgjuam kaq herët se nuk është shumë tip mëngjesi. A thua? Po gjithë nuk është, mua më tha që nuk jam shumë tip mëngjesi, tha, po. Gjithë artistët janë, po pra, gjithë artistët kanë këtë problem. Mirëmëngjes Albina Kelmendi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe juve. Komplimente për lukun njërë dhe flokun, mirë se erdhe në zonën e kokuqeve. Këtë mëngjes komplimente, po mirë që jam para telefonit. Je shumë e bukur dhe të shko kanë shumë, ë? Faleminderit. Të shkojnë njerëz zakonisht shumë, dhe ngjyra edhe gjatësia, po nuk e di pse un mbaroj për ato flokët e tua të shkurtra. Të zeza. Të zeza. E po tani pikspori mirë që mirë që mi gjetët këto edhe sot tani, se do janë ditët e fundit. Ha, do t'i këmbrosh? Dhe të kthehem në realitet. Okej. Okay. E ka pas vetëm për klipin atëherë. I ke lyer vetëm për klipin apo u pendove? Kam një kohë gjatë që i mbaj kështu, po nuk është që i kam publiku deri sa fillua, nuk bën gjithë me këtë ngjyrë. E, shumë mirë. Dhe tani ajo do i ndryshoj. Shumë mirë, tani ndryshoj edhe. Tani do të thehem si që jam, me zez. Të shkojnë shumë zeza, qëtësi. Shiko, Dada, qërë është Dada? Po. Të lutem, na e shpjegoj që nga titulli edhe më pas kalujem në gjitha detajet e tjera. E, po, Dada është një emër të cilin e kemi fillu si demo me profesore Nisim dhe a i është e fajtori gjithë Dadës. Okay. Sepse nuk mund delni më nga ajo demo që krijoj profi me emrin Dada dhe krijuam një farloj historie. Ke parasysh shiftet gjithmonë ka një emër që e thrasim pa njëri tjetrin. Mm-hmm. Okay. Edhe ne e paramenduam atë emrin Dada si më cute kështu. Po, okay. Edhe krijuam gjithë historinë me tekstshkruesen Eriona Rushiti, e cila ja përshtati jashtëzakonisht mirë edhe tekstin këngës Dada. Pra ishte diçka spontane, nuk është se ti për shembull kishe një lidhje me këtë emër, le të themi që të ka lindur ty në një histori personale. Sa lajë. Ishte spontane.
Jo, jo, as pak, e gjitha filloj nga demo që kishte kriju profesor Enisi, mm-hmm. i cili është edhe krijues i këngës dhe orkestrues, edhe nuk mu isha me dëgju kongen me një tekst tjetër ose me një emër tjetër, mm-hmm. sa dhe që ne u mundu me dal jashtë Dadës, po prap se prap, mm-hmm. U mundua me rujt emrin Dada dhe me, mm-hmm. me ja përshtot edhe Albina, ne po dëgjojmë Dada, po ta dëgjojmë, po pra fix. Se maroj ta dëgjoj që këtë këngë. Albina, komplimente. Fantastike. Faleminderit shumë edhe për transmetimin e këngës, shumë faleminderit. Realizimi, ai është shumë i bukur, ai është ngjyra, mënyra se si ishte ti Albina aty, më ka pëlqyer vërtet shumë për shumë, edhe për publiku ka ardhur shumë bukur. Edhe pse ka pak. E po, it's new Albina. Me dojgje pyte në radhës. Unë kisha që dje që shifja... E dojgja për mirë, pra. Vazhdoje, tani, vazhdoje. Po thoja që kisha që dje që shifja në për statuset e tua, it's new Albina. Thoja, që lidhje ka kjo? Do të ndryshojnë në një zhanër, stil Albina, apo si? Për çfarë qëndronë kjo, it's new Albina, është Albina e re? Përveç flokëve. Kjo tani është më e gjerë, edhe saj përket flokëve nuk është që unë eksperimentoj shumë në, në gjërat e tila, se kam eksperimentu shumë në muzikë, andaj s'kom posë ku edhe kështu nga pomja. Por duke posë parasysh që shumë njerëz më njohin si prodhuese e këngëve të vjetra, po mundohem që ta krijoj Albinën që publiku duhet ta njohë në realitet, sepse unë kam sjell shumë këngë të mia, por gjithmonë përmenden Hajredin Pasha, përmenden këngët patriotike, të cilat unë asnjëherë anash nuk do t'i lë, por është koha për Albinën e re, ta kuptoj edhe publiku muzikën që e do Albinën. Si do të vish ti, Albina e re, si do të vish ti për publikun? Sepse ne, me të vërtet, ato këngë patriotikën sigur janë të qepura për ty. Mm-hmm. Janë aj shumë të bukura dhe aj shumë të ndjeshme vinë. Dhe pasaj lere, pasaj për fillimet e tua që ne të mbajmëm tek Voice-i me rock. Po. Tani, përveç Dadës, nuk e di nëse do të ketë ndonjë projekt tjetër të cilin do ta publikoj deri në publikimin dhe promovimin e albumit tim të parë. Okay. Dhe aty do keni mundësinë ta kuptoni rrugën time pastaj për muzikën, por aty do tjetë edhe ajo Albina që jeni mësume po tek Voice-i, por gjithmonë jashtë këngëve patriotike, për gjithë ata njerëz që thonë gele duke bërë këngët e huja, do kenë mundësi të dëgjojnë këngët e tuja. Po, tani, ashtu e quaj njerëzit, se kush e di si e perceptojnë, okay. Por, andaj thash që po mundohem ti tregoj publikut anën time tjetër përveç këngëve patriotike, që unë jam edhe kjo Albina, edhe kështu ditë këndoj, vetëm se e kam pos problem diri sa e kam gjithë rrugën edhe zhondrin e kongve, sepse kur këndën shumë zhondre, shumë problem pas taj mu përcaktur. Albumi pare ka filluar tashmë punën, se duke qenë edhe prej misis që kam me Enisin, po edhe prej të gjitha gjërave të tjera, e kam pare që tashmë keni filluar një punë intensive për albumin e ri, duke qenë se edhe ti ke publikuar dhe në Instagramin tën tashmë këtë pjesë. Qëfar zhanresh do jenë këngët atje? Sa këngë mund të kemi tashmë? Kur mund të dali kjo album? Në zbulon do të pak më shumë? Përveç datës që është vendosë në fund të këti vite. Në fund të këti viti? Albumi ka fillu, po, në fund të këti viti. Albumi ka një vetë që ka fillu, por angazhimi në Eurovision në mori kohën edhe më bëri që me shtyjë publikimin e albumit edhe punën që ky album e meriton. Këngët janë nga Armand Regjepagici dhe Aida Baraku së bashku me profesor Enisin, me tek shkruse Eriona Rushitin, por mund të ketë edhe tek shkruse të tjerë, por nuk është diçka që mund t'i zbuloj me njëherë, sepse ajo puna që duhet bërë ka filluar tani dhe jemi duke i pa rrugës disa gjëra dhe nuk mund të them
diçka që pastaj mund të ndryshoj se këtë pjesë nuk e kam shumë qejf. Po, pra, do me thëna, edhe veti akoma... Po. Edhe veti akoma e pa qarë. Kjo është... Edhe me numrin e këngë dhe jemi... Të pa qarë. Disisin përfundim, po se që na u prish diçka një plan, kështu që... Do të regullohet. Edhe me numrin e këngë dhe... Edhe me titullin e albumit, gjitha këto do i marrin vesh rrugës. Sa më shumë aq më mirë, ne më shumë duam gjithmonë. Patjetër, por ne si ndjekës, si ndjekës të rregullt të tuaj në rrjetet sociale dhe në gjithë aktivitetin që ti i ke bërë ndër vite, do jemi në koherencë të gjithë zbulimeve që do të bësh për albumin. Por ndoshta krejt rastësisht të vjen vetvetiu kështu të pyesim për ndjesinë që la tek ty në karrierën tënde. Pjesëmarrja në Eurovision. Emocioni pa parë, sepse përveç përfaqësimit, ishe me familjen tënde. Por, ka pasur si në çdo kompeticion ndodh që të kesh edhe duart trokitje, por edhe kritika. Po. Andaj, për neve, përfaqësimi, për gjithë shqiptarët, ka qenë një mision i kahmëtshëm edhe një ëndër e familjes tonë. Nuk është që e kam cek në për shumë intervista tjera dhe nuk më pëlqen kur e përsëris vetën, por duhet ta them që kam pas mundësi të jem vetëm si Albina për të marrë pjesë në festival, sigurisht që ne nuk e dim nëse ku do arrim ose ku ta dijon, por vetë fakti që vendosëm të marrim pjesë me familjen dhe gjetëm bashkëpunëtor e duhur, si që është profesor Enisi dhe Eriona, neve nga ka ndimu shumë në atë vetëbesimin tonë që ne dhe t'jemi fitu, sepse kënga doli e tilë dhe ne si artist sigurisht që mund t'i vlerësojmë edhe t'i krahasojmë këngën tonë me këngët e tjera që ishin pjesëmarrës atë vetë në Eurovision. Dhe ai përfaqësim për ne ka qeni misioni përmbushur me atë synimin tonë që ta përfaqësojmë Shqipërinë ashtu si që e meritanë, dhe ta përqojmë mesajin më të rëndësishëm që ne kemi si shqiptari, cili është familia, dashuria dhe respektin ndaj njëri tjetrit. Pastaj për kritikat, për duart rokitjet, sigurisht që i përulemi gjithmonë publikut, sepse publiku është ai që na e bëri ta përjetojmë këtë ndjenjë. Së është vetëm të kritikat e publiku të Albina, më shumë flasim për këto bryllat mes kolegëve. Po, mirë si në shdo, për në shdo. Dale dhe atë, publiku e deshi aqë partë këngën tonë dhe kjo është parë qysh në performancën tonë të parë, sa që në finale, unë kam pas jarë zakonisht emocione dhe ato emocione ndikuan pak edhe negativisht të koncept, se po ta krahasosh performancën e natës të parë dhe të finales, sigurisht që e finales ishte më e dobtë, sepse ishin emocionet. Por për kritikat, për ato bryllat që thua një ju, neve nuk është se na interesuan aq fort, sepse ne kishim publikun me vete dhe publiku është ai që e ngrit artistin dhe jo kolegët. Se cili do e bëj punën e vetë, se cili muzikën e vetë, se cili ka kohën e vetë, në fundi duhet ta kuptojmë që është koha dhe për të rinjët, se ata që ikin dhe të ndojnë të këthejnë pas shumë vitesh, është vështirë ta gjejnë aty ku e kanë lënë karriere. E vështirë. Pa tjetër. Por më thuaj pak, kush ishte më shumë emocionuar në Eurovision nga ju gjithë? Përveç te, hiqe vetëm të ndë. E, po tani nuk di si ta shpjegoj këtë, sepse nga emocionet shpesh herë kemi humbe dhe vetën. Edhe dhe që kemi pa vetën, që kemi fillu duke kritiku njëri tjetën dhe as pak vetën. Kështu që nuk mund ta ceki sakt se kush ka qenë më emocional gjatë gjithë rrugës, sepse të gjithë kemi ndjenjë përgjithësi shumë të madhe. Po, mendoj që ka qenë më shumë bashorti, partneri, emocionuar, që duhet kujdesesh për gjithë. E po, tani ai mori barën më të madhe që të kujdesej për ne, dhe sigurisht që sidomos Valoni është ai që po ju fut në rrugë, ja do që dali i pari, ja nuk e quan vetën Valon. Po kemi parë tashmë. Që për të ishte sfida më e madhe. Edhe në Instagram ke publikuar foto ose video duke digjuar Valoni materialit e tua të albumit tashmë, punën që je duke bërë. A është e i kritik i punës tënde? O, shumë. Tani nuk e kisha
Bobin mjaftushëm, po mdoli edhe Valjoni në kritikin. I dëgjon me shumë vëmendje dhe intereson, shumë është shumë bështetës në karrierën time. Besoj që këto janë gjëra që janë po dhe nuk ka nevoj për fjallë, por gjithmonë është atë që ti dëgjoj, ta japi një këshill, kritik, Ti ja dëgjon këshillat përgjithsisht dhe kritikat, apo bën sikur dëgjon? Po sigurisht që ja dëgjoj, sepse është shumë i rëndësishëm për mua dhe sigurisht që ja dëgjoj, por shpesh herë edhe mundohem t'i tregoj edhe disa gjëra që ndoshtë ai nuk mund t'i kuptoj dhe i pranon edhe ai, por prapë se prapë më intereson shumë edhe ai mendimi, ai veshi i ti, sepse ai mundohet ta vlerësoj si publik edhe gjithmonë e thëton po e vlerësoj, po dua ta dëgjoj dhe t'i them 2-3 fjalë për si nga ona e publikut, sepse ne shpesh herë mbyllemi në studio me profesorë nisim, kishim 5 ditë që ishim mbyllur në studio dhe sigurisht kur dëgjon gjithë kohës këngë të njëjta shpesh herë dhe mundet me tik ndonjë ide, po flas nga ona ime sepse pastaj për profesorë nisin ai është që mi gjen kogja shumë disa gjëra që unë e humb veten edhe harroj. Shoh që kur flet për nisin flet me një lloj mirënjohje, me një lloj dashurie i thret edhe profesor. Si e ke marrëdhënien me nisin, se shoh që e përmend goxha shpesh edhe tashmë të shkëthyrë si një referencë për punët e tua? Unë jam shumë e lumtur edhe krenare që kam pasë fatin me njohë një njeri si që është Enisi, sepse unë kisha ko që e presja një bashkëpunëtor të tilë dhe Enisi është aj që ma ka jep atë ndjesin e bashkëpunëtorit më të mirë që kam pasë, ndjesin e vlajt që mund të bisedojmë kur do që une kam nevoj për këngët e mija, sepse duhet ta keni parasysh që ne e kemi disi edhe jetën e natës edhe jetën e ditës e kemi një jetë pak të çrregullt, edhe atë lirin që e kam kriju me profesorë Enisin nuk e kam pas të kriju me asë njëherë më heret me dikët tjetër, është shumë profesionist dhe është ai që më zhdashur për këngët e mija. Tani më thuaj pak, do të kesh një tjetër guxim nga këto që merë ti për të qënë pjesë një nga festivalet në Shqipëri, ndoshta RTSH, ndoshta Kënga Magjike, të pak në këto dyja jam për momentin në djenin time. Po, unë e thash më herë që misionin tonë e kemi kry në përfaqësimin tonë për gjithë shqiptarët, kështu që nuk besoj që do javlim të kthehem do një festival. Deri sa çmimet, vlerësimet t'i kalojnë publikut ose drejtësis, atëher dhe ta mendoj pa tjetër. A, okej, se është bërë, kjo ishte një këshunje. Po, kjo ishte një rigër. Asaj prerje, moj Albina. Asi vërë të pika, moj Albina. Tirej, do marrë shpis? Po tani gjithmonë kam qenë e prerë kështu në vendimet mija, si fmi kur kam qenë e kam di që unë dë bëmë këngëtare, nuk më interesën asë i gjëfare. Edhe profesorat në shkollë gjithmonë më kanë thonë, o Albina, sa në barash këtë shkollën, hajtë shkoj i ka tjetë dhe vojësi, ose ndë një talent shkollë, se nuk jetë i për asë gjithë. Kështë që gjithmonë kam qenë e prerë në vendimet e mija. Kështë të kam bështetur në vendimet e tua më shumë nga familia? Këke pasur ti më shtetë si më të fartë? Sigurisht që familia, por mbështetja ime kryesore dhe ajo shtylla ime ka qenë dhe është babi dhe sigurisht që edhe mami, sepse ata kanë lënë pas vetës shumë gjërat të tyre që me mbështet mua në rrugtimin tim si këngëtare, por sigurisht edhe motrat dhe vllau. Por babi është pak më ndryshe, sepse me babin jam su që gjithkohës t'jem edhe në studio dhe në muzikë live, edhe shpesh herë edhe në për intervista dhe televizion, kështu që babi është ai që ka qenë gjithmonë edhe më afër. Gjithsesi ti e bërë atë përshëndetjen për gjithë, për mamë, për motra, për vlezë, që të mos ngele hatri askund, po pra babi është aty në qendër të vëmendjes. Përmendë pak sakrificat që kanë ngjëra pas. Më thuaj të pak një gjë që ti si Albina, si vajzë, e ke menduar, ke thënë që po, ata kanë sakrifikuar dhe babaj ka sakrifikuar shumë për mua që unë t'jem sot kjo që jam.
Ka shumë gjëra, e përmendi gjithmonë gjithë familjen, sepse motrat dhe vllai kanë sakrifiku dëshirat e tyre gjithmonë që unë të përmbushem si artiste, sepse nuk është vetëm këndimi, por është edhe paraqitja, dhe sigurisht ne ishim një familje normale, që ishim duke jetuar vetëm me dy rroga nga babi dhe mami, vetëm me dy të hyra, të cilat kuptohen se si mund t'jenë në Kosovë, sepse babi dhe mami kishin lën muzikën. Pastaj sakrifica tjetër që u bë nga babi e mami, ishte rikthimi në muzikë pas një kohë shumë të gjatë, që kishin pauzuar nga muzika, dhe sigurisht që edhe për babin, edhe për mamin, ishte i vështirë rikthimi në muzikë, sepse kur e lën një gjë disa vite me radhë, sigurisht që ata kanë bërë muzikë në rrethin e tyre familjare, shoqëror, por nuk e kanë pas më primare si që kishin para se filluam të rriteshim ne, andaj u bëra unë shkaktare që babi dhe mami të ktheheshin prapë në muzikë. Dhe babi ti është dashur kë gjako ta marri veten sidomos në kitare. Sa bukur, po ka ndodhur një lloj kompensimi, pra edhe për t'i falendëruar ata, edhe për sakrificën. Tani unë s'kam se si të mos kërkoj të shijojmë gjitha performancat dhe këngët e Albinës, ëh, ndër vite. I kemi mbledhur në një kolazh. Më të preferuara tona. Po si. Që besoj se janë gjitha. Albina, faleminderit shumë që ishe sot me ne, ishte vërtet shumë kënaqësi. Dhe suksese me albumin. Shumë faleminderit juve për bisedën, ishte shumë kënaqësi, shumë sukses edhe juve, ju përqafoj nga Prishtina. Edhe ne të përqafojmë. Gjithë mirat, gjithë mirat. Sa e mirë, ikim në kolazh, tashmë se do ta shijojmë totalisht. E do kërcem se ka shumë këngë që ka me ritëm. Do rikthehemi prapë nga kolazhi? Si mendon ti? Ua, se brëso. Ua, jemi futur në gjë dhe kemi kërcy, jemi kënaq. Ikë se duhet ta mbyllim tani edhe të hapim, të vëmë kufjet edhe të fillojmë të dëgjojmë muzikë. Kjo është nga këto këngë që nuk dëgjohet me kufje, mbeso. Duhet kështu atmosferë, po duhet në stadium. Shkojmë te stadiumi pra tani, pimi kafe. Serial Albinës është fantastik. Domos kjo këngë është nga ato të papërsëritshme. Shumë identifikuese edhe për Albinën. O i rrin. Po. Kjo këngë i dha kam përshtypjen. Gjithatë, po, gjithë lëvizjen e karrierës që pati, kjo këngë i dha. Normalisht pas taj Eurovisioni, po që kjo kënga ishte që i ngjitin në maj. Kolpo. Kolpo, direkt, pa? Po, pra. Ets. Mirë. Iku dita? Iku, por... Iku dhe java. Ne kemi bërë një emision sot që nga ato... E nisëm atë qecinën i nullës, me ato tingujt shumë të lezeqë. Me një shkundje. Me një shkundje, vërtet, totale nga historia e që ne në fund të pjesës, kur shëndruam edhe me Gjergjin dhe me Ervinin, thamë, ne mërzitemi për budalishe dhe me vërtej mërzitemi për budalishe për gjëra shumë të vogla. Reflektimi, por dhe mesajet forta. Shumë të forta. Dhe pastaj me Albinën që kishim një lloj tronditje tjetër prej Haredim Pashës edhe prej rëfimeve që Albina Kirmendi zgjodhi ti ndante me ne, sot në zgjodhi me CN. Ne jemi tronditur, kënaqur, kënduar, gjithçka ditën e sotme, shpresoj që edhe për ju të ketë ardhur me shumë energji emisioni. Ne pas pak do të gatuhemi. Po, pra, do gatuhemi. Do gatuhemi. Do fërgojmë. Dhe janë dy shefa. Qa kishim sot? Risotto me salsiçe dhe djath s'ka morca. Po, me djathin që s'ka marrë, po të ta marrë. S'ka morca djath. Okej, ikim në publicitet, shpresoj që të keni një ditë sa më të bukur, shumë përshafime dhe puthje nga ne të tre dhe nga stafi gjithë. Krenari bëri gati i gjërat, krenari bëri gati, kështu që shihni kuzhinën. Shihemi nesër bashkë. Ditë mbarë. Mirëmëngjes, jam Brendon Spaju, shef kuzhine. Sot do gatuj për ju një risotto me salsiçe dhe skamorca, një recetë shumë e thjeshtë dhe shumë e shijshme. Pas siglës, se si do të procedoj? Ja pra dashur miq, kemi ardhur te këndi i kuzhinës me të ftuarin tim me Tonin. Mirë se zgjedhët. Tono, mirë se merdhe. Tashi, Tono, Tono, emrin e kemi, tashi mutaj dhe të regushit që këta emrin të adhova. Emri im është Brendo, se gjithmonë nuk ma ka pas një orë, i dhënë Berton, kështu që më mirë Tonin shkort edhe... Atere, ju keni qenë dikur pjesë një ekranit tjetër, dhe sot falimderi që gjithet kohën në këtëm gjithë të vini tu në zionë emocional.
Sensi e ime. Atëre, dikur ke qenë vetë që moderoj, Zot Shpije, sot je i ftuar. Shëndjesia po paka shumë e njëtë, ti gjithashtu ke vite në treg dhe e ke bërë dhe shumë mirë, e ke dhe një shembull shumë mirë se si duhet paraqitesh, se si duhet japësh pjesën e recepturave, dhe t'ja apësh një mënd t'a përcjelësh gjë nga ekrani, se shumë veta mund t'a bëjmë, për atë një nuk është se e bëjmë fix. Po, po, është emocion, në më thënë, kur i fletë kamerë, se gjitha këto gjërat në rrënë. Atere, tonë të t'pysë dhe ajo të se po flasim shumë më njërë shëqërore, këpëtë dhe se pa filtra fare, pasi... Mirë t'kej që dhe unë kur kisha atë pjesën ti me këshu isha, pa filtra. Pa filtra, e. Si në punë, si këtu, si në emision, shumë i tjetë. Atere, për të pyshtirë, dhe më thëmë për si është tregur sot, si ti punon sot në një restoranti, e shef guzhine, e gjithë dhe të. Si për duke tregur pas e t'i gjojmë që nuk ka fuqi punëtore, nuk ka të, a mirë paguën sot guzhënjerë pas e ka dalë këtë trend i ri që shkojnë në Gjermani për një jetë më të mirë në Europë. Si është sot tregu, dhe më thëmë, si pas eksperiencës të. Tregu aktual... Dhe më ta përkufizdojmë që dhe të reshekusit. Realiteti është ky, që treg ka, restorante ka në Tiranë pa fund, hapen gjdo vit, mbyllen gjdo vit, është pjesa sezonit nga krau tjetër që edhe gjithashtu ka goxha forës punëtore që duhet dhe, si që dim shumë mirë në zanat, po thimi ka 2-3 vjetë që ka mangësi të pjesa sidomos e sezonit. Është dhe ka pjesa që dalin dhe njëken dhe Gjermani dhe në vëndet tjera, po realiteti është që pak të përbrezneri duhet t'jen pak më të duruar të pjesa zanatit, sidomos të guzhina. Sëpse mirë keqë pretendojnë që t'i vi e mira brënda një viti, dy viti... Pa e do t'i mirësh patkorësh, do t'i mirësh patkorësh. Pa tjetër, do t'a shtrosh kur izi mirë në guzhinë, duhet në orë, djerës... Gjithshka. Gjithshka, që ti dalësht e pjesë pasaj ku të trajtohesh mirë, po themi, si nga ana financiare, si ke pjesë a respektit guzhinës, se guzhina është si ushtri. Po, pa tjetër. Do t'të respektojnë banjsh gradët, nuk i merë gradët që u kohë ka ajë. Atere dhe... Pasi ju i keni vite, keni qenë dhe guzhinje në Italinë, Gjermaninë që ne keni folur e to, si është shijet shqiptare, si e kanë shijet, dhe më thënë, për shumë dikur ne e rifnim fileton, kërë e mërëjt ashti që edhe bile specialiteti jonë, kushe hapte sa më një fileton, pa e grisur. Pa e grisur. Pa e grisur, rifshet dhe mbytim. Se ka ndryshu sot shijet si janë shqiptarët, janë përmisuar, e trajtoj mishin mirë, peshku mirë... Ka ndryshu, ka ndryshu. Dhe në vërteta është që ka pas të këto 6 vitet e fundit, ka marrë një trajt pak më ndryshe, kam pa dhe realitetin një ashtë që shikos është nuk bëhet shu. Po themi një gabim që ndodhë shpesh është në Tiganë bëhet zirin e mishit. Në moment që ti e bën zirin e mishit, u mbet gjdo vlerë shkon të lëngu, nuk ngellet më në mish. Mish, e ti konsumon kasht. Kasht. Në thjesht sa të ngopesh edhe kaq, maroj, nuk kem masi dhe gjëhet mirë. Po themi dhe gjellërat që bëjnë, pra ne djetë zjet mishi që lëngu tjetë ajo që në duhet. Kurse ne vazhde me, sot e se dite jo, po bësh edhe pjesën ti gamë, po themi që ti bë një pjekje, i hedhin ujë. Dhe është gafa me madhe që mund të bëj një guzhinjeri sotëm, ose edhe anë visë, kushtu që është lërë, skuqe, është shumë e shishme, si që është. Kam pak me ragu në pjesës të rozë brënda dhe i duke shumë si kamur i barë. Vazhdojmë po, dikur me disa mishte e minin, do vëndë që konsumore, ato ishë një ingjinerë ato dhe hëmëm një Fiorentina. Edhe ishte mishë e rozë. Më sa, duke konsumore, ta shqie ka shumë, po rozë më vasë si duke. Si dhe lapsi. Jo, rozë ta, po që ka dhe i butë shumë, se ishë imaginu ma të mishën e dikushim që... Mishë e fatë. Jo, do më dhe do t'a pishë i mishën dherën komplet, që ti t'a konsumohet. Edhe ato ishë gjithë gratë ushqyëse. Kjo është pjesë informacioni, pasaj dhe është dhe pjesë detyrë dhe jona, si shefa guzhine ose dhe pjesë kulinarisë, që e kemi për detyrë të luftojmë pak këtë pjesën e mentalitetit që shikose, bëhet këshu. Po themi, pulla mund të hatë dhe thjesht e pjekur, nuk ka nevojt zihet para, me dohe mos. Thjesht piqen në gradet e duhura dhe shumë mirë, shumë regullë. Atere, ne, pasi edhe bëjmë njësa pytje, ka në një pytje të fundit, edhe të fillojmë direkt e tema, se mund të më përqesh shumë kjo rizotë që ti të në bërë sot. Si të ka lindur pasionin për që në pjesë e gastronomisë qëtare për guzhinën, do më si të ka lindur pasionin për të këthej vite... Të shi, e shëra pashë të të them për sinceritet të them të ty. Deri moshën 18 vjeçare kam pasur futbol, kategori parë. Ka qenë guzhina pjesë e jetës time, sepse gjyshi ime ka qenë shefi guzhine, qytet studentë. Edhe normalisht duke ngrënë nga dora e saj, çdo gatim tjetër më dukej
kuptoj. Shumë pa lidhje. Konsumosh nga një shef e kuzhinë e ushqim. Dhe gjithkohë që luaja futboll, realiteti dihet se si është, nuk ishte shumë e thjeshtë, edhe punoja një dhën krah. Bëja ndihmë, po, ndihmësin i thënë që më me aq informacion sa kisha unë të mosha 18 vjeç në kuzhinë, isha thjesht një pjesëtar kuzhine. Një pjesëtar. E lash pjesën e sportit, edhe u përkushtova kuzhinës. Ditë pas dite nuk e kisha atë lidhje dëshire. E zbulova sa më shumë të rija në kuzhinë. Kjo është realiteti im që unë duhet ta pranoj hapësi që unë nuk është se mund të them u zgjova unë dhe do bëhem shef kuzhine. Jo. Pasionet e erdhi do e provove. E provova. U lodha, fund ditës pse fillova të ndihesha mirë ato që bëja, do të mësoja, do të rritesha dhe për një periudhë 6-7 vjeçare ula kokën, punova shumë orë, lexova shumë, arrita një fazë 25 vjeç, e kisha kaluar dhe kolegëve që kishim qenë në kuzhinë para meje. Do të gjete, domethënë gjente atë pasionin e fshehur brenda teje. Po, ajo bën zjarri, nervat, orët e gjata, o, më pëlqen shumë edhe kështu që më ndezë, si më thonë. Të motivoj që të eshës për kuajtë thjeshtë kësa. Atere, falinderit shumë për gjitha të këtë. Dalin të tema jo? Dalin të tema të kjo është një risotto shumë e thjeshtë, shumë e shishme, ka një, po themi, kontrast të kësë qiqaderit, të kësë skamorca, djathitymos, të kësë petat dhe bajames, kështu që fillem dhe nisim me pjesën e Regusht? Po, regusht. Më regusht, super. Me tigani që të bëjmë risotën, ne da duhet vetëm thjesht një tigan dhe ujë nxehtë. Okej. Marim bajamet. Nuk na duhen shumë, diku tek 10 gram. Unë në kuzhinë tonë janë tek jo që çdo gjë me sy dhe me dorë. Kuzhinia gatuar nuk është pasaqëri që jeha duhet të dha kaq gram, kaq shu, kaq shu. Pasiqëria është një gjë tjetër, është po kështu si kimi. Pasiqëria të tjetër do t'i datë, do me temperaturën 150 gramë shumë gjysëmore, nuk do t'a kaloj 30-31 minuta. Pa tjetër, do t'a aty dhe ndërshë zbëhet. Kurse kuzhina është kimiva. Unë për shumë kam arritë në fazën që unë mishin nuk kam nevoj për termometër. Me kap direkt me sy. E kap me sy, ndoshta edhe me intuit, me nuati, me eksperiencë, dhe thjesht e di që do e lë, po themi, 2-3 minuta në zgarë nga cilë ekran, for 5 minuta, del mishil, qetsoj 4 minuta dhe maroj. Dhe ke gati. Dhe e kam gati. Dhe di, po themi, pjekin që du, medium, ose medium rare, medium well. Për brez dhe ri e kanë shumë më të vështirë, sepse e qojmë vetën tek pajisjet. Tek pajisjet, bravo. Në një jepën një termometr në dorë, edhe jepi drejtim, po momenti që nuk i punon më termometre, të si të i bohet. Unë më përqenë e to, ka ndarë e to furat me tache to, dhe i përdorë, me thonë drejti, ose si përdorë, dhe bërë një tomahawk, dhe më. Po e bërë shumë mirë ato. Po ishe ciklis me shkome këtë program, shkome këtu, shkome aty, shkome aty. Aplikacion vete. Aplikacion vete, ke vëzë të më duk vete si IT. Si IT. Kurse e ka po zotë i zgarë, pam pam zgarë, ke vëzë Vështirësia me madhe mund tjetë të këpjesa, po themi që po merem, kam një 2-3 vite që e du shumë pjesën e stazhonimit mishit. Aty është ka pak delikatesë, aty t'i gjesh, po themi, me dry aging. Aty është pak me du t'esh lezohet, kesh informacionet, dishta përdorësh figuriferin mirë, sa humiditet do, qaloj gratë do t'irim. Pasaj pjesa tjetër e furës dhe tiganit, besoj që duhet të vi instiktiv. Me gjitha të edhe jo kalonë edhe bëmë. Pa tjetër. Kemi bërë thekrimin e petave të bajames, arsye pse bëjmë që ne të nxjerrim sa më shumë aromat dhe shijet. Ti edhe pa krokante. Ti edhe pa krokante. Po, është, sikur dhe njerëzit që ta provojmë, po themi në shtëpi, është arat ose futat dhe thata. Që çdo kush i ka në shtëpi, nuk ka... Çdo kush i ka në shtëpi, mund t'i përdori, mund t'a provoj, që frutat e thata, momenti që kalojnë një fazë në tigan, qelit ajo aroma dhe shia forcoa dhe është çdo gjë vjen më rrjedhshëm. Kur qeza jo konsumon? Pa tjetë. Ja, bra. Atër, tek tigani që kemi bërë pjesën e bajameve, edhe një pak vaj, ti e zotë shpjegu dhe ti i di më mirë se ku janë të. Pa tjetër, pa tjetër. Po shera parë, së? Shera parë. Marim salsiqen, heqim pjesën e lëkurës. Nuk mund të lënë sepse fillon dhe forcohet më shumë shtuhet, pastaj dhe në prish pjesën e shijimit. Ja, bërë, ndjekim bërtonin, për gjithë i zonja zotri.
Nuk është e thënë ta prisim me fix, se kjo do të shformohet më shumë tigan, edhe këtusim dhe vetë dorë. Tiganin do të ambajmë në minimum, që të filloj të shkri dhe zjamra që ka brënda dhe sa pishë që jenë në mirë. Më përqenë pas në tje kolegu im, unë do të sugjeroj atë qëtër e zjarët, që është zjarët. Pa, që e lartët. Pa, okej. Edhe e kalim që të zjarët, shumë. Pa, të shumë. Edhe më përqenë se komunikoj me ju dhe edhe eksperienca ju e televizije, do më që plasim lirë shumë, më thonë si kolegë. Dikur i vajnë sot një. Jo, gjë e mirë që kam të kjo pjesë, sigur në emisionet tja, që fillim, që të emisionet e pare që kam dalë, kam qenë shumë lirëshëm. Nuk kam pas atë e sikleti që o përbuja që të mendoj njerëzit e tjerë e tjerë. Po i përqeo më mirë, po t'i përqeo pra të kjo. Ky jam, së mund ndryshoj do të që t'jem brendo një po themi, thojnë se që nga rritë gjithë qonë lagje që ka hetë për para, është bëta që i dalë televizor dhe të bëjë sigur Ne va njëri dhe tjetë dhe vetja e to dhe tjetë vishëm. Unë jam njësoj si në ekran dhe në jetën e përdiqëm. Që është vërtet, që është vërtet. Që ku jemi takuar me kolegun ton, unë në një dëvanit të përqenit të gjitha zëvani. Të përqenit. Për një skuqet letë. Ndërkohë dhe të kene përgatitur pak grana, diku të 20 gram pa kene grirë. Në duhet diku të 20 gram skamorca, që është gjallë të mos. A duhet gjallë për freskët për në përfundim në risotto. Që ljedim risotto. Orizin, zakonisht, shumë kam qef si preferes të mbaj diku të 90 gram të pagatuar, për person. Si gramatur është gëdra e preferuar, nuk është asë shumë, asë pak, 90 gram është mirë. Bëni kujdes me kripën, sepse, si që thamë, salqicet e shpis derit janë gogjat kripura. Nuk kanë nevojë për kripë. Nuk kanë nevojë për shumë kripë. Kemi dy versione dhe shqipë, që mund të përdorni dhe në shpi. Në doni mund t'i hishni salqicet, t'i kaloni vete dhe t'vazhdoni gatimin e orizit. Ose mund t'vazhdoni po të njëti një tigan, po vetëm duhet keni kujdes që salqicet këtë arrit të dhe skuqin e dur. Si këtë rast. Si këtë rast. Të edhim orizin. Shtojmë pak fare, vaj. Kër i kisha një seminar, një dit, në Benton, dhe një seminar dhe ndërko i thash, i e këtuar në studio, si qërë ati. Po. Edhe nuk isha fam, me thonë drejtën e herë, s'ku që origin pa vaj, pa gjek, pa si gjek. Edhe me thonë drejtën, e i jeton një të gjek, se i mirë, edhe më përqeju shumë se... Risotto stave, dhe i thonë dhe. Po, e bërë i pak shumë, pas taj e filloj e ollë i buljoni e to. Po. Po, dore një risotto fantastike. Se ne jemi gjithmonë me pak gjallë, ose pak vaj, ma të klasike. Ajo qepa, gjithmonë që të shkërë mesë. Ajo qepa, vera bardë. Po, jo, fare, ishe shqeta, dhe më përqeju vëtet shumë. Guzhina këtë ka gjërë e mirë që ti mund të eksperimentosh, mund dalësh ka vetja, mund bësh shumë vëllë gjëra. Besoj që është e pranushme edhe pjesa që mund të bësh si që ka bërë zëtëria, që thjesht e ka pjekur. Një nga arsyet që ka orizi dhe risottoja është pjekja, pse do të pjekim. Po bra. Që t'jenë t'i informuar është pjekja që periodë sipa e sipër me që mos bësi pilafi dhe mos t'a kemi përsushi mrave. Unë përdojë më përqenë shumë karnaroli dhe arborio. Po, adhe shumë. Karnaroli përqenë shumë, edhe arborio në thëmë drejnë. Ne i përdojëm në përdi shmërizme dhe në restorante. Edhe në është bëgë shumë. Dashe pa dashe njerëzit marrin disa lloje orizi që nuk janë për atë punë. I marrin për pilaf në shtëpi dhe pretendojnë të bëjnë risotto. Po nuk del al dente, nuk del kremoze. Nuk ka ato amidone dur. Jo. Po ti përpiqesh sa dush risotto dhe pasta të dalin al dente dhe kremoze. Patjetër. Po ka njerëz që shihen pa bërë këtë. Kjo ndodh shumë shpesh. Kur më thotë, mos do dhe pak, ta kishe zi dhe pak më thotë mu. I temu, po konsumoj, se të stomaku joti, të shumë, konsumoj, të hajt gjithë, të shumë, dhe më pasit, të shumë, shifër sa minë do të djetë në stomaku, të shumë, do të atrezi shumë. Po e ka po kolaj të atrezi, kur është agjezime? Dhe, kur dalin të fjallët e mija, të të kishe drejtë. Vëjmë shuarje me ujnë e në drejtë. Pasi orizi, këtë marrë një pamjet letë gati kafe. Që ka marrë një pike dhe zeshmen. Bëjmë shurën, gjithmonë ujtë të ditin zetë që mos në përsërisi procesin. Da kemi më të letë. Dhe ujtë një është të mënyrë graduale.
Dikur, ishe vite, shumë vite pare, në ato fillimet e profesionit, edhe Orizi që ne njëshim ishte paraboleti, po më verët. Edhe, se zdo t'i përmenë edhe paraboleti, nuk kushe të margën, që është me fashë që e njohë në gjithë. Po. Edhe nuk e bëndë e funitorit, dërton, si ishte 4.000 e kilja. Ka qenë halë dhe primitivur para. Jo, ka qenë më përshirësit, ti ke hasë pa tjetër më shumë se unë, sepse je më i vjetër se unë zanat. Po, pa më rakë, kanë kapë dhëmë ato halët... Ti po si që në gjajtë funitorit që ka shtrejnë kjo. Si e këpëtë edhe... Në fund pasaj pretendimi ishi që dilë të mirë më ato që të cilnin. Bravo për këtë. Dhe ti të ishe magjistarë atë, ke profesor që në zirë e vetë, bëjë që atë duqë. Së të bëjmë, ne... Edhe kemi hasur shumë vështësira, po shqyë zotit gjithë sot ka ndryshuar edhe... Që, prasim realitetin, guzhinat dhe restorantët shqiptare më qatë plarë. Ti ke dalë, gjithë kemi dalë, kemi pa që shikoj, ja është okej, ka restorantët mira, po pagu shumë. Po që restorant normal nuk është negativ ushtet e çakur, se ne në Shqipëri kemi restorante që kanë çmime normale, por gatimi është gjithë mirë. Patjetër, po kemi edhe luksu këtu. Un kam qenë në Milano, 2-3 vende në Milano, edhe këto, po ne kemi ne një gjë këtu që mua nuk pëlqen në Shqipëri është se nuk ndahet për shembull restoranti klasë të parë me klasë të dytë. Kurse këtu i kemi gjithë klasa. Kurse atë dihet, domethënë ai që thet ti që ai është restorant për konsumuar diçka, ose një restorant ku ti shkon ndarkon bën një muhabet biznesi. Bën një bisedë biznesi, janë disi ndame, kurse këtu janë pak drejt e drejt. Tu janë gjitha njësoj. Dhe pastaj qan pse s'de lapsi. Jo, duhet një kategorizim, duhet. Risotto për shembull, ti ke bërë salcicë, ti të tregoj me një procedurë çka kemi ndjekur. Patjetër. Pasi ne kemi vite që njihemi dhe plus dhe eksperiencë edhe në ekran edhe na bën kaq lirshëm, e thonë rreth ta çka bëjmë se u fokusu të muhabeti, po gatimi i ka krau tjetër. Jo, ndërkohë dhe gatuan, edhe gatuan. Atëherë e nisëm me pjesën e skuqes të po themi thekrimit petave të bajames. Dhe në gjithë t'i gamë që bënë të krimi petën e bajames, kalon pjesë e salqiqës në pak vaj. Po sigurum që salqiqët kishe marrë një pjekje mbi mesatare, sepse të kjo të vazhdoj të gatuhet aty. Po dhe morizin, orizin mi bëm dhe të orizin një skuqet letë që të bëjë edhe shtresën sipër, që mos ta bëhet si pilaf që të majtë dali kokra e bukur, dhe vazhdoj me shtem ujnë në mënyrë graduale. Që të të bësh një risotto të mirë do kohë. Po, pa tjetër. Jepi kohë, jepi ujë gradual, mos e mbush direkt me ujë. Po, mos e mbush direkt. Hapa sapi. Hapa sapi. Si që mund të shofim dhe këtu, në qovë se dalohet në kamerë, është kur bëjmë një testim se si po shkon pjesa e amidonit dhe kremi, dalohet të mënyrë se si mbyllet kremi. Avash, avash, e për lëshon. Po, avash, avash, për lëshon. Përëndaj, në një zirje është dikute 15-16 minuta. Po do të konsumosh një risotto për shefin të? Po, nuk ka risotto 7 minuta. Risotto 7 minuta e di që ke prekot, ba, dhe rritë drejtë. Edhe jemi. Eshtë risotto sezoni. Po, bravo, ti kësi risotto sezoni. Risotto e kemë bërë 4-5 kilje në sezoni, dhe dojnë ba aty. Futin në abatitorë. Në abatitorë, dhe pasaj pretendojmë që të dalin gjërë ndryshe. E, po të shi që të bësh, nuk përbalot e... E, po, kjo është dhe pisa tjetër. Ja, kjo është një problematik që kur bëdhë një restorant, pjesa me madhe, po ftasim Shqipëri dhe që kemi pa, e rregullojnë sallën shumë bukur, keni miliona euro aty, guzhina ku është një 3x3 aty në brapa, si të i përbëllojnë, gjashtë tavolina jashtë, nuk e di, po gjithë se si ajo është ideja. Më, se muhabetin, nëzje muhabetin edhe, i që po hapte një restorant, se njëmës ti i the dhe të dërmën gjë eksperienca ime gjatë, edhe kam hasu shumë në restorante, edhe kam takuar një arkitekt. Arkitekt. E blokova këta arkitektin si ishin 3 sala. E të bëshin e vete. I thashu në logarit, edhe i thashu ati administrator, pronar, i thashu. Ure, sa vete ka kjo? Edhe ishin, do më thënë, në moment, do më bëshin 600 vete. Do më të 3 sala nga 200 vete, maksimum. Edhe ishin një kuzhinë sa studio jo. I thashu, po, si mund të ma shpjegosh ti, i thashu, si arkitekt, i thashu, ku këtu do jetë me kapacitet pëllë. Njëri ka një menu tjetër, tjetër ka një menu tjetër, ke 3 sala e vendës që të shu. Se si të e dalin? Si të e dalin, të shu, vetëm ku të shtrojnë ati pasën, po njëri ka tjetër. Dha e mori, dha e mori, edhe i thash atë që edhe e qohën një restoran tjetër, ku pa sala ti, e i përnari në dha dorën, nuk foli ma, nuk do se po i të jetë dyshimi, arkitekti në gjeli këshu, në do të gojë hapur, të shu, po të amësoj ty të shu, pa gjë fërëmentime të shu,
Që ti kur të bësh restorantet ti, mos i marrësh më kuzhinjerët në qafë dhe pronarët në qafë. Ja, është e vërtet. Edhe, na falë dashur mise, po flasim për profesion. Po qajmë halët, po qajmë halët. Ja, është pjesë e vërtet që ne hasëm dita ditës pasi nuk e shëfë, sepse ne jemi gjithmonë back of the house, jemi ti mraba dhe nuk ka shëfë njëri sa lodhemi realisht. Po ne jemi pjesa kryesore të restorantit, ne jemi pjesa kryesore. E, jemi ato, herojt mbraba kuintës që nuk i shef njeri. Jemi backstage. Backstage. Jemi po thuj që gati me pjesën e risotos. Si që thash, dhe hedhim pak piper dhe pak fare kryp. Sa për t'i dhe një spunto, gjithmon krypa jemi një spunto, sigur informacion dhe për qokoladën. Qo se keni qokoladë zez në shpi, hidhe një pak kryp siper dhe provoni veç që do omërsohet më shumë, nuk do kryposet. Ja, pa. Edhe diçka të re, bretoni, po këta emër ke shumë dhe qanës, shumë dhe të. Ma ka në zikë një emër. Biles edhe sa viti që i ka në për Youtube, nuk e kam as me emërin ti Brandon, e kam me dë, Brandon. Edhe unë. Që që sërë qëra parë, mësë vitë menja, i edhe si të dush. Unë do sen Toni, dhe ti di shkutë. Shef Toni, jem regu. Shef Toni. Atër, të këtë pjesa përfundimtare, pa u tha akoma mirë për rizit, jashtë zjarit. Dërshkojmë pjesën e gjalpit. Gjalpit dhe tjeti ftot. Edhe të razojmë që thapet. Gjalpit në rimojmë më shumë për pjesën e kërmëzitetit. Sa filloj dhe të shkry gjalpi, hedhim pjesën e granës, sepse nuk duhem që grana në ngjisin nga të sijan, para se të bëtë kremi rizotos. Baba, në diqeni, sugjerimin e tonet, se si po bëhet të risotto, ka që thjesht që shumë një mu të bëni në shpinë të uaj, kolaj parë. Shumë e thjesht, pra në produktet në mërdu që janë së se dit e i gje, nuk është si gje. Unë gjithmonë kur jam, do mënë që jam vetëm pa tëftuar, pra më vëzë gjithmonë produktet shqiptare, të më dhëmë farë të uaj që në bidhën të u Shqipëri dhe duke ditu të tokën tonë se sa. Po, ka që vërtet. Në mënë qa vera është ushqy se ka për bimët edhe në mënë për futë kulturën edhe i promovoj gjithmonë edhe kam shumë dëshirë që në mënë shdo gjërë ndo njëherë për shumë të kur nuk gjirë në prosera po gjithmonë i them të rishkuse që të ndikin përdojnë për duke shqiparë dhe mëjmë zingjirin tonë ekonomikë. Êshtë promovimi, është shumë i sakë. Ne po themi që Shafrani, Zafferano e mbjellin italianë të të ne? Po, në Belç. Belqë. Belqë. Bëjmë i gjati për i pjatimin. Ashtim falë. Na du një pjatë. Po. Ok. Marim dhe lukën shërtivit. Unë po të zirë dhe tapetin. Ok. Pasi të unë zirë të gjithë për vizët tonë. Bëjmë pjesën i pjatimit. E kënë rrë që televizionës bëgatë, dhe kënë bësh gati kamerës. Dhe kënë bësh gati kamerës, e vërtet. E, po të shirë, rrush këmi që. Të... Në mënë të, si të të bëjmë me fajë. Të kënë kërë televizion. Bëjmë gërdit nga poshtë. E dhe këndosim të para, marim skamorcën. Djathin s'ka morësa, bërton, nuk duhet t'ka se shumë dhe t'ka. Dhe temi djathin, po nina është bëgë shumë. E, këto i të gojtë të rishikuzve, të mënë se... Atër, s'ka morësa është djathit t'i mosi s'ta zhënu. E prejmë në copëzat voglë. E është tërmë risotos? është tërmë risotos shumë që është eftot, sepse nga nëzëtësia që ka vetë risotot, do filloj dhe t'a lëshoj vetën sipër. E vendosim në një pjesë. Ndërko, marim granën, na duhet disa skallje. Skallje të i themi... Disa copa, zoti përta. Disa copa, disa copa. Bukra, mdhaja. Fletë shumë, ti ke punë, të ty kemi pas trokitur dikur. E di? Trokit. Po ti nuk duhet skallje, duhet të thuesh copat. Copa, në marim njësa copëza grane. Djate grana. I shëshërojmë të pjesë e skamorcës. Të janë mes kolegësh. Po, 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 dhjo. Vendosim dhe sivër pjesën e petave të bajames.
Shoqërojmë me pak vaj ullivi sipër. Vajin e kemi nga piluri, ma. A? Ma ka sjell një student im, me tha profesor të gatush vetëm me vaj piluri. Ja, e ke bërë gjë më të mirë atër. Edhe unë i promovej produkte shqiptare si shtash dhe pak më lartë. Gatoni me produkte shqiptare dhe shumë miqë. Atër, Tono, në shpikur dhe njënë se qëfar kemi bërë dhe t'i themi të rishikuzve miru papshëm. Okej, atër, kemi bërë një risotë me salqiqe deri dhe djathë skamorca, shëqëruar bashkë me dhe disa copëza grane sipër dhe peta bajamesh të ty mosëra. Si pjatë është shumë e thjesht, po ka një intensitet shijesh gëtë gjatë lartë. Me të mua po më përqenë shumë. Falenderoj që ndave kohën tonë dhe sot në re në këtë mëngjes. Në përgjithë zonën e zotërim, miru të akumë që një tjetër e cenë. Miru pafshim.